Llou, se ky është atë dheu i gjithë shqiptarëve. Në rast se ti nuk je i pavarur të marrësh vendimet e duhura në interesin e vendit tënd dhe të kombit tënd dhe të qytetarëve tu, unë dhe gjithë shqiptarët e ndershëm që kanë ende gjak shqiptari do të mbrojnë Shqipërinë nga gjithë ata miliarderë që u duket Shqipëria një miz lisi e mund tallen si duan me strukturat e tyre të deep state-it për state capture. Do bëjmë shtet apo do bëjmë cirk? Hare bëjmë cirk edhe dalim gjithë theshu me qitjane, me nallame, me gjithë. Do bëjmë serios. Këtu. Kur dojtë vi këtu? Dhe në qofë se më thotë më burri Monikës, do t'i them groja Bilalit. Mos e provoj askush kokforcim time për mbrojtje interesat e vendit tim. Është mirë. Se unë nuk jam vetëm, janë shumë shqiptar që do të bëjë çdo gjë për të ruajtur dinjitetin e tyre edhe demokracinë që kemi fituar në 30 vjet. Rrugë për në Korenë e Veriut, Shqipëria nuk ka për të bërë. E kishte 40 e ca vjet. Kush e do Shqipëri? Një koloni që të pastroj lek. Një koloni që të jetë bazë operacionale e krimit organizuar ndërkombëtar. Lexoni raportet ndërkombëtare. Një Kolumbi në Europë, po s'kemi nevojë. Kolumbi në bolle kanë një Kolumbi atje ku e kanë. I kam darë në 2 pjesë deklaratat e zotit Meta, sepse dua të merrem fillimisht me këto që i shikoj si brenda të njëjtit kontekst, dhe më pas deklaratat e dyta, të cilat në një mënyrë ose në një tjetër sot kanë zënë vendin e pothuajse të gjithë mediave ndërkombëtare, për shkak të një qëndrimi përballë që zoti Ilir Meta, presidenti i Republikës, i ka bërë një prej njerëzve më të pasur në planet, por do të ndalem pak më vonë. Zoti Malaj, foli si presidenti i Republikës pas 30 qershorit, duke lexuar një rezultat i cili e mban më nepërsi për të folur në platformën e fitores, ju duk njëri i shqetësuar, apo Meta paralajmëroi rikthimin politik? Ne ishim në emision para disa kohë ju dhe shqetësimi i shqiptarëve, po edhe për mua, për mandatin që kam si antar i Bojt Bank Shqipërisë, çfarë ndodh në ekonominë shqiptare dhe çfarë ndodh në jetën e përditshme shqiptare. Pra, 30 qershori do të kishte zgjedhje apo do të provonte zgjidhje. Për fat të mirë, ajo që u tha edhe nga vëzhgimi i OSBE-dirit, ajo që të prek në shpirt pas 30 vjetësh është që vlerësimi i parë në raport që jam i bindur që do të dalë i theksuar mirë dhe në raportin përfundimtar është që shqiptarët nuk kishin mundësi për zgjedhje. Dhe kjo të vret, në një vend që mundësit për zgjedhje, në gjitha zgjedhjet vinë dhe zvoglohen, do të thotë se vendi është në drejtimin e gabuar. Shkuam drejt asaj me kokforcin nga njëra palë, nuk po hyj në debatin e zgjedhjeve të 30 qershorit, por për fat të mirë, duhet të dua pak me më pak emocion dhe deklaratat e ndërkombëtarëve, edhe zoti Palmer, edhe zonja Glover, edhe të tjerë ndërkombëtar, theksuan që ndodhi çfarë ndodhi. Tani duhet që dëgjoni rrugën ligjore për t'i vënë gjërat në vijë. Çka do të thotë që u dha mesazhin që rruga ligjore duhet të jetë ankimi në gjykatë kushtetuese. Unë dëgjova që parlamenti i vendit tim do mblidhet të hënën në datën 8 korrik për një seancë të veçantë. Dhe do jetë një test. Do mblidhen për të filluar për të si thua përshpejtuar ngritjen e institucionit kushtetues të këtij vendi, apo do ngrihen për të vazhduar hapat për shkarkimin e presidentit. Të dyja mund të jenë ligjore, por dallimi është i madh. Dallimi është i madh sepse nëse mblidhen për të përshpejtuar hapat, për të ngritur institucionin kushtetues të vendit shqiptar, do të thotë që ndjejnë përgjegjësi dhe mund të angazhohen për ta ndalur krizën, e cila nëse vazhdon deri në tetor. Ky parlament aktual. Patjetër. Me këtë përbërje, me këtë situatë në cilën ndodhemi. Nëse do mblidhen për të përshpejtuar hapat për shkarkimin e presidentit, do të thotë që i gjithë fokusi është në të njëjtën rrjedhje logjike të përqendrimit sa më shumë të pushteteve dhe pastaj pushteti i madh të hapet. Dhe nëse ndërmarrin një hap për funksionimin e institucioneve kushtetuese, nuk jemi sërish në përqendrim pushtetin në një dorë? Unë besoj që kështu si është konfiguruar gjykata kushtetuese, ajo ka një përbërje e cila lejon një ekuilibër më të mirë. Nëse ne të gjitha institucionet do t'i themi që nuk ekzistojnë një bie pasaj të kalojmë në revolucion, gjë që nuk është domosdoshme. Ne nuk duhet ta humbasim besimin përfundimtar që gjykata kushtetuese e një vendi, unë prapë theksoj, kam parë gjykata kushtetuese në Turqi, kam parë gjykata kushtetuese në Iran, kam parë gjykata kushtetuese në vendin që është jashtëzakonisht e vështirë që ti qëndrosh përballë atij që të ka mandatuar dhe kanë qenë njerëz fjesnik. Kanë dhënë mendime të drejta dhe kanë ndihmuar vendin e tyre të kthehet në drejtim të drejtë pa lënë që të shkojnë në një drejtim ku humbja për të gjithë është më e madhe se fitoria e një pakice.
Okej, Zirkon, fjalimin e Zotit Meta në këtë kuadër, a i foli më njëherë pas zgjedhjeve të 30 qershori, pasi e treti edhe ato se çfarë thanë shqiptarët, në çfarë pozite është të du fjalimi i sotëm i presidentit Republikës, i cili ka tronditur jo pak opinionin dhe shqiptarët për ato që do të ndodhë? Në përshtypjen time ai vazhdon të jetë në të njëjtën llogore nëse marrin pozicion, sepse janë bërë si shumë llogore në këtë rast, pra kemi opozitën, kemi presidentin dhe në anën tjetër majorancën. Ai vazhdon të qëndrojë të njëjtës ide, pra që do ketë zgjedhje me 13 tetor dhe përtej kësaj ai tha do ketë zgjedhje politike. Ku vuri edhe vetën e tij në dispozicion, pra do ketë edhe një zgjedhje presidenciale. Ky është një moment që lë në dukje, sigurisht do mund të japi dhe dorëheqjen, por me kush që më përpara të çojë vendin në zgjedhje parlamentare. Jo, aty ka një ide që do në më një tjetrin që patjetër. Presidenti zgjedhur nga populli. Do të thotë që a ka një kone ta bëjmë reformën kushtetuese deri në tetor? Se nëse futemi me pa bërë ndryshimet në kodin zgjedhor dhe në kushtetut, ne mbetim tek njëjtat gabimin që janë theksuar dhe në raportet kush ushqyer kriza e kësaj situate. Më duket kohë pa mjaftueshme për të bërë këtë. Është plazhin mes vendim. Absolutisht kemi dhe shtatorin. Atë hall këti Edi, çfarë? Jo, shiko, unë i qaj hallin edhe politikanëve, se gjithë juve është si pse. Domethënë unë kam këtu 5 minuta dhe e piva një shishe. Po. 3 litra ujë presidenti, domethënë të flasësh për politikë, për krizë në televizion nuk është e thjeshtë. Se thamë se piva shumë ujë, pse ishte dehidratuar. Domethënë t'ia qajmë çik hallin e politikanëve, se i kemi vënë në tabelë. Tonat këtë drejtë. I kemi vënë tabelë tani dhe bjerë njëri. Po, gjithë kësaj kohë kemi qajmë tonat këtë drejtë. Ai shikon zonën presidenti duket më i plagur se ç'është. Tregon mbi 51 vjeç. Ai shikon kryeministin se domethënë nga hallet e mëdha është detyruar të vishet çat kapja të veta djalit ose zoti që lyhet, domethënë është i ka lyer edhe vetullat, sa kam një foto që. Me thashë theme mos. Jo, nuk janë thashë theme, janë fjalë nga pikërisht nga ata që bëjnë këtë punë, nga studiot që parasysh kanë gatuar pantoni kësaj radhe. Kështu që dhe ne nuk është se ke parasysh, unë nuk kam parë një person që të doj 2, po zakonisht doj 1 dhe urren 2. Nga ata të 3. Unë i dua të trenjsoj. Ti do të trenjsoj. Unë i dua të trenjsoj. Dakord. Je dakord me presidentin për të shkuar dhe në zgjedhje të përgjithshme dhe politike dhe administrative dhe zgjedhje presidenti në 13 tetor? Në 13 tetor. Ti heqim të gjitha me një. Nëse është për të shkullur e keqja, pse mos bëhet me tabula rasa? Shkulje me një herë dhe Sonila kisha ndërmend ta thosha ose mësa kisha ndërmend ta thosha, kam bërë një sondazh, kam vënë vetëm në Facebook, një poll vetëm time me Ilir Metën. 87 unë 13 Iliri. Okej. Dakord. Land. Jemi në këtë situatë. Presidenti sot ka qenë i qartë, ka mbajtur qëndrime politike, brenda një vullneti që ndoshta ja lejon fryma e kushtetutës, kjo është pastaj takon juristëve për ta interpretuar, por i qartë për të mos pranuar, duke mos pranuar këto votime, duke i konsideruar socialiste, duke hapur lojën, duke dhënë mundësi asaj të ripërsëritet, duke ofruar deri në 13 tetor mundësinë që palët të ulet, të gjengjuan për zgjedhje të përbashkëta. Mendon që i ka dhënë sot një mundësi zgjidhjes apo është ndërlikuar situata pas 30 qershorit? Unë do tentoj të vazhdoj cinizmin e kolegut në lidhje me situatën ku jemi që real, qoftë më quan cinik, atëherë hajde polemizojmë. Je në një vështirësi për ta lexuar serioz këtë situatë ku jemi. Pse? Unë jam dakord me parafortin që kryeministri është një hall të madh, pasi në parlament, përveç roli që duhet luaj qeveria, pozita, i detyrohet me një opozit fiktive që ka në parlament, marrë edhe rolin e opozitës, dhe kjo është gjë e lehtë. Dhe nga njerë tenton ta bëjë dhe reale këtë dialog të përplasje ku kërkon shumë fantazi dhe kryeministri ja ka dalë deri tani. Se çdo të ndodh më tej, kjo lojë do të vazhdojë apo jo, nuk e di, por ky hall duhet qarë. Momenti i dytë është që kryeministri ka një tension me presidentin i cili në kushtet ku mungon gjykata kushtetuese për hir të përgjegjësisë që ka qeveria, për ta krijuar atë, i duhet që ta gjej formën për ta hequr aty pasi është bërë pengesë në disa akte apo veprime që ka ndërmarrë qeveria. Mirë po ngërçi është që si nga pikpamja e gjykimit vendimare që merr presidenti Meta, edhe tani që po flasim, apo nga pikpamja e shkarkimit, pa gjykatë kushtetuese nuk bëhet dot. Kështu që ky është halli i madh që ne do t'ia qajmë kryeministrit. Sepse s'po gjej mekanizëm ta heq presidentin dhe të jetë i qetë.
Do t'ishte i qetë se kur e mendon të heqë dhe presidentin, të marrë edhe presidencën, do t'ishte pa qka, halli që do t'kishte, pa tjetër. Nuk e di, duket si fitore, por është barë shumë madhe. Shkojmë më tej. Ka një prokuror të pjesëshëm, të përkohshëm, dhe nuk po merr akoma, nuk po zgjedh akoma një prokuror të përgjithshëm. Por po ta shohësh thellë për çfarë do t'i duhet. Pasi dosi që janë në prokurori, që kanë 3 vjet që nuk zbardhen, dhe na u desh bilt që ta nxjerrte të gjithë strukturën e kamufluar të manipulimit zgjedhje, nga ministër, nga kryeministri, ministër, drejtora policisë, drejtora qendrës arsimore, antarë Komisionit Qendror Zgjedhje, askush sot nuk është ndjekje penale. Dhe është siklet i madh ta justifikosh këtë në publik sepse s'po ka ndonjë hetim. Dhe në kushtet e një prokurorit përgjithshëm të përhershëm mund të krijonte siklet madh. E vazhdojmë më tej, shkojmë në zgjedhje me çdo çmim, me çdo kusht që të mahet të respektohet afati ligjor. Pa çka se është vetë shkak që ka thyer afatet kushtetuese në rastin e 2007-s, duke kërkuar shtyrjen e zgjedhjeve. Thotë bëra për një kaos. Po. Por ndërkohë vetë insiston që s'ka kompromis më, pasi precedentë të tjerë mund na rrezikojnë të gjithë grehinën e shtetit. Që në fakt këtë gjë ja kanë mbështetur dhe ndërkombëtarët, pra nuk është një deklaratë që rinë në ajër. Do shkojmë dhe aty. Dhe shkojmë në zgjedhje pas zgjidhje. Por është halli i madh, jam dakord me ju, sepse të administrosh sot 60 bashki, pra i bie 98% të territorit dhe kanë vetëm një ngjyrë, është halli i madh. Pasi ke edhe pushtetin ekzekutiv, kryetarët e bashkive, ke edhe parlamentin e vogël që është këshilli bashkiak. Dhe mendoj që është halli i madh. Shkojmë më tej poshtë, vërtet, sot nga faktori ndërkombëtar ka një heshtje apo ka një aprovim me atë çfarë po ndodh tu tek ne, pasi për ta me ç'duket ka shumë rëndësi që të mos ketë precedent që i provokoj opozita me bojkotin e zgjedhjeve, me bojkotin e parlamentit, dhe ndoshta duhet mbajtur nën kontroll me çdo çmim, me çdo kusht, kushtetutshmëria, ligjshmëria, sepse mund të hapen probleme në rajon pavarësisht çfarë prodhon ky rezultat. Dhe ne sot jemi në artopolandit e faktorit ndërkombëtar, i cili na legjitimon zgjedhjet e 30 qershorit që u zhvilluan, që i quajti të qeta dhe të rregullta. Në fakt s'na thot asgjë. Ore, si do shkoj jeta parlamentare kur nuk ka opozitën reale atje? Pas 2 muaj do të presim. Si do shkoj çështja me vendimarrjen që merr qeveria kur nuk ka gjykatë kushtetuese? Si do shkoj raporti me qeveri president ku është marrë iniciativë për të shkarkuar presidentin? Dhe në kushtet ku presidenti do të japë dorëheqje, do ta zëvendësoj kreu i parlamentit Gramoz Ruçi. Si do të shkoj me demokracinë lokale ku 98% demokracisë lokale sot, pushteti lokale ka një forcë politike. E vetmja përgjigje është që i dhatë ambasadë amerikane, ngritja sa më shpejt e gjykatës kushtetuese me një vetim rigoroz. Patjetër. Si do të shkoj çështja me hetimet që janë në syrtare dhe do të duhej mediat e huaj të zbardhin përgjime të cilët flasin për lidhje, afera të frikshme. Pra Roland, dhe në gjithë këtë situate makro, më thuaj dashur, çfarë pozicioni do të marrë një qytetar që kërkon të jetojnë këtë vend? Qytetarët e morin pozicionin e tyre. Ata bojkotuan, vetëm 15 deri 20% shkuan dhe ata u tërhoqën dhe i lanë, po themi, nuk po flas vetëm se është shumë e gjerë kjo, po ta marrim si panoramë. Nuk është se kanë bojkotuar, po themi, vetëm ata që mbështetësit e PD-s. Zoti Rama pretendon më e gjerë. Vetëm me shifra duhet bëjmë pak kujdes. Jo se jam ekonomist. Sepse duke lozur me shifrat, dhe statistika është për të lozur, për të fshehur gjëra, jo për të treguar, ne nuk kuptojmë thelbin. Nuk janë 85%, sepse ne dimë mesatarisht në Shqipëri, në votime, kanë mbajtur 48-50%. Pra, 55% i kanë bojkotuar të dyja palët, jo njërën. Historikisht. Atëherë mbetet pjesa tjetër. Çrëndsi ka? Unë nuk do të merrem me numrat, sepse numrat më shumë të ngatrojnë se ta qartësojnë. Për mua është shqetësuese që nuk pati alternativë. Qytetari nuk di në këtë zgjidhje. Jo, ka dhe rëndësi si e lexoj qytetari këto zgjidhje. Ja, vetëm një sekond. Si e lexoj qytetari se numrat për këtë shërbejnë. Pra, e thënë ndryshe, qytetari e mbështeti Edi Ramën në vendosmërinë e tij për të shkuar në këtë zgjedhje megjithëse nuk ishte alternativë, apo në një mënyrë ose në një tjetër, shkoj pas një kumti që u lëshuaj, që këto zgjedhje duke mos qenë me alternativë nuk janë të lishme, nuk janë normale, se ne nuk mund të pretendojmë që gjithë ata që nuk votuan janë me Partinë Demokratike dhe LSI-n. Unë është fakti që nuk pati rritje të pjesëmarrjes, do të thotë që njerëzit janë të pakënaqur. Duam apo s'duam ne dhe është gjunaf ta fshefin, se ka të bëjë me jetën e përditshme ndaj atyre.
Kanë më shumë të punësuar apo kanë më pak të punësuar? U mbeten më shumë apo më pak lek në xhep? E shohim më me shpresë të ardhmen e tyre apo e shohim më shpresë? Duan të rinë Shqipëri apo ikin nga Shqipëria? Këto janë testet reale. Vota nuk është ditën e votimit. Sepse thonë vjedhje votën, vota të vitet për ditë gjatë 4 vjetëve. Të vitet kur bëhet presion për vendin e punës, të vitet kur bëhet presion për zgjidhjen e një problemi, të vitet kur bëhet presion për një penalitet, të vitet kur premtohet. Po, jemi me një pushtet të fuqishëm. Edi Rama sot është një omnipotent. Problemi erdhi duke u agravuar. Sigurisht edhe ndërkombëtarët që thoni kanë takuar përveç partive politike edhe analistë, kanë takuar edhe personalitetet publike, kanë takuar edhe akademik dhe kemi folur. Problemi ka qenë... Ju personalisht jeni takuar me shumë prej tyre? Sa që është dashur, patjetër. Sepse unë dua të ndaj mendimin që kam unë për vendin tim. Nuk shkoj në për tavolinë as për sharr një, as për të mburr tjetrin. Ajo që na është bërë e qartë edhe në takim ka qenë kjo. Çdo parti politike duhet të jetë novatore në luftën e saj politike. Por braktisja e mandatit që merr me vot kërkon dhe një lloj penalizimi. Sepse u hodhën poshtë mandatet. Pra medaljen e Partisë Demokratike dhe të LSI-s. Partia Demokratike di shumë mirë që këtë që nuk ja kanë falur. Fakti që nuk e mbështesin. Nuk e mbështesin të kjo pjesë, të kjo pjesë po flas, po sigurisht. Por megjithatë po ta shikojmë në dinamik ka një ndryshim pozitiv. Që pasi zgjedhjet u bën dhe u hoqja i tensioni mas çfarë do ndodhte në Shqipëri, tani thonë, gjykatën kushtetuese dhe shkojeni ankoheni. Dhe mundësisht përpara datës së dekretit, që mos të vjen. Dhe kemi dhe kohë në dispozicion, se kam dëgjuar që thonë kryetar bashkie nesër mëngjes do futen në zyrë. Jo më prit, se do certifikohesh. Pastaj ka data, ka datë kur ka hyrë në zyrë. Qofse ai ka hyrë në 10 gushti, do hysh në 11 gusht. Dëgjojnë nga ana tjetër të djathtë që thonë nuk kemi ndërmend të lëshojmë zyrat, ë? Ajo është e kotë, sepse në momentin që do certifikohen nga gjykata kushtetuese, nuk do ketë njëri më që do bëj debat. Të shohim dhe gjykatën kushtetuese, se ka shumë pikpyetje edhe ke gjykata kushtetuese. Nëse nuk bëhet gjykata kushtetuese dhe nuk i paraprin vendimit të saj. Ka probleme teknike të vërteta aty. Nuk ka probleme, nëse ky vend, shikon, ne jemi rritur këtu. Do të thënë para tetorit nuk zgjidhet dot ky vend. Ne jemi rritur këtu. Nëse ky vend nuk ka 10 burra për gjykatë kushtetuese, ky vend pastaj ka me afatet gjithmonë ka fleksibilitet. Nuk janë afatet. I ka kaq burra të mençur, kaq gra të mençur, ka kaq njerëz që duan këtë vend. Zvaritet nuk janë se nuk gjenden njerëzit, nuk janë se nuk bëjnë afatet. Afatet nuk i ka dhënë Zoti. Afatet janë afatet që kemi bërë me marrëveshje ne. I ka bërë Parlamenti Shqiptar dhe mund të ndryshojë sa herë që është e nevojshme që Shqipëria dal nga një krizë. Në fundi për çfarë është politika? Për çfarë është? Për ta nxjerrë në vend nga kriza, për të rritur liritë demokratike, për t'ia zgjeruar liritë politike, liritë ekonomike. Po këta politikanë që kanë bërë dhe këtë kuadër, le të themi kushtetues. Unë që hapësira vjen duke u ngushtuar. Të cilët 85% e shqiptarëve refuzuan, 80% apo 75%. Hapësira për të lozur me afatet, hapësira për të shtytur gjërat, u ka ardhur duke u ngushtuar, nuk u ka ardhur duke u zgjeruar. Sidomos pas 30 qershor. Ka një moment optimizmi që ne duhet të mbahemi fort aty. Sigurisht ky moment optimizmi nuk është tek vetë reflektimi i qeverisë, se nuk parandodh që një qeveri të kufizojë vetveten. Po. Në thelb qeveria është një ego e cila kërkon të shtrica më shumë influencë. Të mund ta shpresosh për tek faktori ndërkombëtar i cili më duket për të ka më shumë rëndësi një lloj status quo, një lloj stabiliteti se sa një lloj standardi dhe këtë mund duket pak e vështirë për momentin ta besoj. Por ajo çfarë më jep shpresë është që Kryeministri i Shqipërisë ftoi opinionin publik që të votojë qeverinë për ta shndruar këtë qeveri nga një sistem pluripartiak në një sistem monopartiak. Pra si të thuash, kryeministri doli në fushat duke thënë më bëni diktator. Pretendohet nga ata që e mbështesin dhe nga kryeministri që nuk mund të quhet monopartiak, por sa kohë që me vullnet të lirë aktorët e pluralizmit janë larguar nga sistemi. Le të shfletojnë le të shfletojnë deputetët e Partisë Socialiste, ka manuale të bachelorit që nga viti i parë tutje dhe do të shohin se çfarë pikture ka shteti shqiptar sot. Dhe ajo çfarë më bën me shpresë është që kjo thirrje, ky hall i kryeministrit, nëse do të vazhdojmë të rrim tek cinizmi, nuk mori përgjigje nga opinioni publik. Si të thuash, nuk u mbështet kjo linjë, kjo tezë. Pasi njerëzit gjykojnë që duhet largohen nga reminiscencat të ish diktaturës dhe duan të shohin një perspektivë tjetër. Ndoshta s'është ajo çfarë frymëzon Partia Demokratike sot, por s'mund të jetë asesi kjo çfarë bën qeveria sot. Dhe po të shohësh të dhënat, masa e votuesve që është rreth 21%, duke futur brenda saj një numër të konsiderueshëm pa vlefshmërisht fletësh votimit, të cilët
shprehen në formën e kryqeve, shprehen në formën e sinjaleve, tregon jo vetëm mëllefin që kanë një pjesë e njerëzve, por tregon edhe detyrimin për të çuar këto njerëz të votojnë atje. Dhe të gjitha këto gjykojnë që do të kenë një reagim të shpejt, pasi një opinion publik, një masë madhe njerëzish nuk mund t'i marrësh gjatë në terror. Pra, shpresa për ty është ky refuzim që thua. E di se kishe një batut që të fusësh një tjetër insert? Një gjë se më mbeti merak, ka thënë 2 herë Zoti Malaj, që nuk kishte alternativa për të zgjedhur. Si s'kishte alternativa për të zgjedhur. Ne në Tiranë kishim Arbenin, i cili është një djalë i mirë, një djalë që njeh gjithë Tirana, një djalë që ka punuar, domethënë vazhdimisht, edhe një djalë shkallët që Shterioni që tani ç'a ndodh midis 2 alternativave, pra Arbeni që na mbetin televizor, na mbiu, e ka parasysh. Ishte rrënjë familjare në menaxhim. Absolutisht, pra kishim Arbenin, domethënë dhe Shterioni, ne shqiptarët kemi një problem, që ne votojmë kundra. Si më vajtën votun, jemi mosminjos, 150.000 vota kundra Arbenin. Po sa i natë kanë. Se jemi me 2 fytyra, nga një thosh është djali i mirë, nga një anë 150 mijë vota kundra. 20.000 ishin pa vlefshme. Po Arbeni 10 sekonda kishte në media, ai 10 ka 4 vite që diell, 4 ditë 4 në ditë. Nuk e di ku e shikon ti u shoh Arbeni. Nuk e di shikon. Kemi televizion atë vota kundra Arbeni, po sa i natë pas kam pas njerëz me 2 fytyra. Nuk e di. Unë do doja vetëm një moment, sepse është pjesa e dytë e deklaratës së Ilir Metës, presidentit e Republikës, i cili pretendon, pavarësisht shpresës që mund ketë njëri nga i ftuari apo dëshirës për ta parë këtë rezultat si një formë reagimi, për presidentin e Republikës jemi përballë një komploti. Dhe atij komploti ka vënë emër për herë të parë. E shohim. Heqin dorë nga lojë ambasadash. Se kështu bënte lojë ambasadash dhe me reformën ndërrisjeje. Mbani mend apo? Deri në fund. Ishin bërë tuf intrigantësh vendas dhe ndërkombëtar, nga tronin Dynjan, nga tronin dhe Lulin. Unë kam bërë çdo përpjekje ta dinë shqiptarët që Shqipëria mos bëhet një vend qesharak. As para se të bëj reformën ndërrisi, që s'kishim se të bëheshim qesharak, edhe për zbatimin e reformës ndërrisi, e cila është në një ramaform, nuk është i kurth i ri, është i hershëm, është një komplot i cili bazohet jo në parimet e demokracisë, në parimet e deep state-it që synon total state capture. Në Shqipëri, po vetëm në Shqipëri. Edhe në vende tjera që vuajnë nga ky fenomen i rrezikshëm i shtetit paralel dhe agjendave të nëndveshme, janë një komplot kundër demokracisë dhe sovranitetit të gjithë qytetarëve. Kam 2 fjalë edhe për miliarderin e nderuar George Soros. Unë do t'i them zotit Soros, t'i gëzoj ato miliardat e veta. Shqipëria vërtet është i vend i vogël për masat e tij. Vazhdoj të punoj të investoj në tregje të mëdha, sepse Ilir Meta nuk është i racës së Gruevskit. Dhe është presidenti i Shqipërisë dhe do i dalë për zot Shqipërisë. Është i racës së politikanëve të tipit Avni Rustemi, edhe i ca shqiptarëve të tjerë si Mit Sokoli, si Vojo Kushi e të tjerë. Jemi në Tempora në transmetim të drejt për drejt, natyrisht është programi parë Tempora me njerë pas përfundimit të procesit të votimeve, zgjedhor, si do ta cilësojmë, të 30 qershorit, sigurisht që ka edhe lajme dhe zhvillime të orës fundit, mbrëmja sotme do të jetë i gjatë, do të jetë maraton, do të ketë shumë të ftuar. Më njoftojnë se në një lidhje të drejt për drejt nga selia e Partisë Socialiste, kam zotin Bledi Çuçi me një moment më thot. Atëherë, sapo t'jemi gati, sapo ka dalë dhe kanë qenë shumë mediat huaja, në fakt, cilat kanë folur sot për deklaratën që sapo dëgjuam të presidentit të Republikës, sapo ka dalë dhe në Fox News, miliarderi George Soros akuzohet nga presidenti shqiptar për konspiracion, i cili synon edhe destabilizimin e vendit. Në fakt, e ka cilësuar zërkon. E kemi? Më konfirmoni? Bled mi mbrëma. Mi mbrëma son. Ku ndodhesh aktualisht në selinë e Partisë Socialiste? Po. Në ç'pikë është procesi? Përfundoi? Po besoj se po mbyllën dhe numërimi kutive të fundit për këto këshillat bashkiake dhe mbyllet. Sa përqind në fund të ditës? Nuk të them dot me përqindje, se nuk dua të spekulojnë pasaj më vonë me statistikat, po unë mund të them se unë s'ka pak që kam marrë nga Gjirokastra. Gjirokastra është mbi 25%.
Mbi 25%. Si e konsideron si vot në Gjirokastër? Shumë mirë, jemi... Në krahasim me zgjedhjet e kaluara? Krahasim me zgjedhjet e kaluara, nuk po them pjesëmarrje, se pjesëmarrja ishte shumë më e lartë se sa votat e PS-s në shumë më e lartë. Domethënë ishte rreth në rang qarku rreth 4000 vota më e lartë se sa pjesëmarrja më e lartë se sa vota e PS-s në 2017-ën, po jo vetëm kaq. Patët mos përputhje të rezultateve. Jo vetëm kaq, po ishte edhe vota për kandidatët tanë në 6 nga 7 bashkit e qarkut Gjirokastrës ishte o e barabartë, në kuptimin me rritje shumë të vogla, o më e lartë se sa vota e PS-s në 2017. Patët probleme me përputhjen e rezultateve të njoftuara nga Komisioni Zonale të Administrimit Zgjedhor dhe atyre të lajmëruara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Jo, po bëhet çështje kjo tani, unë nuk i quaj mos përputhje sepse gjithmonë rezultatet paraprake mbeten paraprake, janë thjesht për të orientuar. Kam lexuar se nuk kam pas kohë, me thënë drejtën, ta ndjek shumë median, se kam qenë përfshirë në proces të numrimit të votimit e kështu me radhë, po lexova dje pata rastin të lexoja pak edhe me thënë drejtën mu duket çuditshme në disa raste kur kishte mos përputhje shumë të mëdha, po që unë jam i bindur që janë për shkak të informacioneve që kanë ardhur gjatë ditës. Po s'ka ndodhur më parë kjo, në shifra të tilla? Në shifra të tilla? Me ne që merremi me procesin zgjedhore. Juve ju besoj, ju që merreni me procesin zgjedhore. Ka ndodhur gjithmonë dhe nuk është asgjë. Në qoftë se ti deklaron një të dhënë që është marrë në 12 drekës, si një dhënë që është marrë në 7 darkës, sigurisht që do ketë mos përputhje. Më bëri përshtypje sepse në orën e fundit, po të shikoje krahasimin e të dhënave nga ora 18 deri në orën 19 kur mbyllën kutitë e votimit, pati një fluks prej 100.000 votuesish të cilët e shtuan quorumin e pjesëmarrjes. Nuk e di, 100.000 në rang vendi? Po. Nuk di të them, po 100.000 është një shtata, po ti ndash në 12 orë votime, nuk është duke ditur që koha e drekës është e kufizuar për arsye të vapës edhe njerëzit nuk dalin të votojnë, kështu që lejnë shumë veta. Kthe dhe nga puna, unë kam rastin e qarkut Gjirokastrës, ka shumë raste që kthehen nga puna, kështu që shkojnë mazit, kështu që nuk është gjë çuditshme një shtata të votoj në 2 orëshin e fundit. Megjithatë mbeten për të verifikuar dhe proces verbalet e komisioneve zonale të administrimit zgjedhor për të parë përputhjet, sepse ne kemi parë tani nga Partia Demokratike apo edhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim kanë filluar të shfaqen provat atyre që konsiderohen si manipulime, jo vetëm fletët shtesë, për cilat ka shkruar dhe media huaj, në fakt, dhe është parë si një fenomen i zgjedhjeve në Shqipëri, por edhe probleme të tjera të votimeve familjare, të shkrepjes aparatit gjatë procesit votimi. Nga terreni? Pa tjetër. Po ta them si njeri që më shumë si ekspert se sa si pjesë e politikës, po të paktën në Gjirokastër, nuk marrë përsipër të dëshmoj për gjithë Shqipërinë, po për Gjirokastër që e kam tjetuar, ka qenë procesi më i rregullt i bërë ndonjëherë. Pse? Sepse duke qenë vetëm, kemi pasur shumë kujdes që mos çedojmë për procedurat. Se çfarë ndodh kur je me kundërshtarin, në shumë raste, në për komisione, në për vendet e numrimit bëhen kompromise të mazhorancë opozitë. Vazhdojmë i bëjmë vetëm edhe të përgjithshme edhe të tjerë. Dhe çfarë bëjmë? E dëgjon çfarë thotë Edi Oga, le ti bëjmë vetëm tani. Të vazhdojmë se që kam milion. Mjafton të jenë të rregullta. Të rregullta dhe të qeta. Të qeta pa zhurmë. Edo, nuk ka problem, po ta them sinqerisht, sepse çfarë ndodh? Në shumë raste bie në marrëveshje edhe kur numëron, edhe në komisione që ti kapërcen momente procedurale për shpejtësi, për lehtësi e kështu me radhë. Këtë radhë kemi qenë shumë kujdesshëm sepse dim që do jemi në fokus të vëzhgimeve edhe të kundërshtimeve që do vinë mbas 30 qershorit. Ka të dhëna, Partia Demokratike pretendon që ka dosje të mëdha me pakujdesi. Vetëm se më kujton dikush, më shkruan tani me të drejtë, thatë një batut, kthehen nga puna vonë, ka qenë diel në fakt kur votohej, punojnë shqiptarët të dielën? Punojnë në fush, punojnë thuaj, punojnë me baktit, punojnë. Kemi zona rurale shumë në Gjirokastër, kështu që garantoj për këtë gjë. Se kam parasysh kryeministri më thotë punë ka apo s'ka profesionist. Ndërkohë, kjo s'do thotë që ka pa punë, ka vetëm pa punë. Je me fat që mbulon Gjirokastër, Mbletrushi, çfarë të them. Ndërkohë, Odi vet deklaronte që
një palë zgjedhje, të konsiderohen të ndershme dhe të lira, duhet kemë këto kritere, zgjedhësit të votojnë lirshëm, pa presion, të sigurt se vota do të ruhet, do të numërohet, me një akses të barabartë në media, zgjedhjet mirë organizuara dhe funksionale në përputhje me të gjitha ligjet. Por konkluzioni, dhe ka marrë, le të jam korrekte, i ka marrë fjalit siç janë nga raporti, ka evidentuar këqëzoj jo transparente, interpretoj ligjin në mënyrë jo konsistente, interpretimi polarizuar i ligjit elektoral që uli besim në zgjedhje dhe menaxhimin e tyre bëri të pabalancuar. Qëllimi i ligjit për balancë në komisione nuk u përmbush. Votuesit në gjysmën e bashkive nuk ishin mundësi të zgjedhnin. Media nuk pati pavarësi, është e polarizuar, votuesit nën presion kanë votuar jo të lirë, kuadri ligjor nuk u zbatua nga mungesa e vullnetit politik, administrata lokale nuk e bëri punën e vet për të siguruar të drejtën e votuesve për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre, e vetmja gjykatë për të shqyrtuar dekretet e presidentit është ajo kushtetuese, rekomandimet e shkruara të OSBE-s dirit nuk u zbatuan. Pra të gjithë, le të themi, hallkat që do të mund të përbonin pilastrat e një procesi të lirë dhe të ndershëm. Dëgjoj, nuk refuzoj ta komentoj këtë se nuk besoj se është ashtu, nuk besoj që OSBE, më fal ta mbaroj. Ka marrë të gjitha fjalit të gjithë sa skrupuloze janë. Nuk besoj se OSBE-u diri ka thënë që dekretin, aktin individual të presidentit duhet ta gjykojë gjykata kushtetuese. Dekretet e presidentit i shqyrton? Jo, nuk besoj, nuk refuzoj. Mariana Legisi, të lutem fleton origjinale. Dëgjoj, dua ta shoh tamam origjinale, mos spekulojmë sepse në fakt nuk e faj sepse mediat janë akuzuar si të njanshme, kështu që ajo është një çështje që është shumë e qartë edhe për ekspertët. Është në website. Është raporti paraprak, emocional i nxehtë dhe ky do të rregullohet apo pas ca ditësh del ai përfundimtar, pas 2 muajsh. Okej, ndoshta është paraprak. Do kemi rast ta rregullojmë edhe këtë. Madje dhe regjistrimin e bindjes demokratike e konsideron jo të lishëm. Kë? Regjistrimin e bindjes demokratike e konsideron jo të lishëm. Ka dhënë interpretuar të gjitha fatet. Në nesën e shqiptarëve, shiko, kur shkojnë mirë votimet, gjithandej dalin ndërkombëtarët dhe bën raport keq. Kur shkojnë keq, ata bën raport mirë. Edhe mas gjithë këtyre thonë që zgjedhjet ishin të lira, të rregullta, të paqta. Jo, të qeta dhe të rregullta. Do mas gjithë këtyre që numërove ti, pastaj konkluzionin e zgjedhjet ishin jo të lira, po me kosto zero. Se më parë ishin 30.000 lekë, 40.000 lekë, kësaj radhe ishin mendoj unë, tashin ndoshta sa mirë dini tonë. Zgjedhjet atëherë nuk janë cituar të lira dhe të ndershme, por të rregullta dhe të qeta. Në fakt të rregullta dhe të qeta kanë qenë edhe në kodin e diktaturës. Do ketë një vlerësim përfundimtar në kuptimin që do ta thotë për kufizimin tamam siç është për të thënë, se nuk kanë thënë as që kanë qenë pa rregullta, as janë zgjedhje që nuk i njohim, as nuk janë demokratike, asgjë nuk kanë thënë nga këto. Kështu që mos spekulojmë me paragraf të ndryshëm, të lutem mos ndryshim. Çuçi, jo është zoti Arben Malaj. Më fal, por zoti Arben Malaj që zoti Malaj mund ta thoni. Domethënë, ato që thotë Çuçi për Gjirokasun nuk i vënë në dyshim, po duke e parë në një aspekt më të gjerë, se zgjedhjet gjithmonë duhet të sjellin diçka pozitive për gjithë, jo për një pjesë të popullatës. Dhe ajo që duhet të sjellin është t'i rrisin, t'i zgjerojnë dhe t'i garantojnë liri thelbësore, ku është liria politike dhe liria ekonomike. Nëse dalim në një konkluzion, që është OSBE-u dirit, që në një pjesë të Shqipërisë nuk ishte mundësi për zgjidhje, dhe debati shoqëror që është bërë këtu pa ngarkuar me përfaqësimet partijake është do kemi zgjedhje, po patëm zgjedhje. Ofruan zgjedhje. Kjo është një pikpyetje e madhe për cilën klasa politike shqiptare edhe pas gjithë angazhimeve pas datës 30 qershor që duhet të shohë cilat do të jetë zgjidhja pas zgjedhjeve. Okej, zgjedhjet do të shkojnë ashtu siç kanë thënë edhe institucionet ndërkombëtare, duhet të shkojnë në gjykatën kushtetuese. Dëgjoj. Kjo një minutë, të lutem. Dhe këtu pastaj ndahet dallimi i angazhimeve. Ka Shqipëria kaq burra dhe gra që të mandatojnë në këto pozicione, unë besoj që i ka. Do ketë një angazhim nga partia fituese që t'i eliminoj vonesat, sepse çdo vonesë do ta zgjasë më shumë një krizë, që nga një krizë politike deri në 30 qershor do të fillojë një krizë ekonomike, sociale, buxhetore, financiare, dhe ne dim shumë mirë sepse dhe statistikat e fundit sapo kanë dalë çfarë po ndodh në ekonominë shqiptare. Dhe kriza më e madhe, bleni që na vret të gjithëve në shpirt është kriza e braktisjes. Dhe kriza e braktisjes ndalet duke krijuar shpresë. Dhe shpresa krijohet kur kalojmë nga një krizë në një mundësi zgjidhje. Ky është problemi. Cili do të jetë angazhimi pas datës 30 qershor? Thjesht deklarata në distancë? Gjëja e parë na duhet institucionet, pastaj dashamirësia politikanëve tanë, të gjithëve patëve. Dhe institucioni i parë që mund ta lehtësojë krizën pas datës 30 qershor, gjykata kushtetuese.
Kjo duhet të thotë trosh shqiptarëve që po, gjykata kushtetuese me një angazhim 30 ditë në muaj, duke i shkryer dhe punën e parlamentit, do bëhet gati për të eliminuar çdo paqartësi kushtetuese për tetorin. Në momentin që zgjidhet paqartësia kushtetuese për tetorin, atëherë ecet në një hap tjetër dhe palët do ta gjejnë, unë jam i bindur që do ta gjejnë një kompromis, por puna është do i thajmë rrënjët e krizave apo do gjejmë një kompromis që na mban të gjithë bashkë kështu siç jemi. S'duan thonë ata 85% që zvotuan thotë që nuk duan ta gjejnë kompromis. Jo, nuk i paragjykoj, po Po, Sonilas. Po, keni një koment për këtë që tha zoti Malaj? Po jo, tha shumë gjëra. Gjëja e parë që tha është që a pati zgjidhje. Unë them që sigurisht që pati zgjidhje, sepse u votua për administratorët e rinj të bashkive dhe kur flasim për zgjedhje vendore, flasim për shërbime ndaj qytetarëve. Dhe unë, me thënë drejtëm, kam qenë i trishtuar shpesh herë edhe në Gjirokastër ku kam parë me sytë e mi emaile se si agjensi ndërkombëtare anullonin pronëtimet që kishin bërë në hotelet e Gjirokastrës për shkak më fal, të lutem, Beni, të lutem sepse të dëgjova me vëmendje. Për shkak të thonin situatës politike në Shqipëri. Dhe kjo është ideja trishtim kur e lexoja. Ja u them sinqerisht të gjë. Dhe ajo që them unë është që pati zgjidhje sepse kemi administrator të ri. Administrator të ri që nuk gjujnë me molotov institucionet, por administrator të rinj që do merren 24 orë me hallet e bashkisë, hallet e qytetit. Kështu që kjo dhe për këtë duhet jetë dhe data 30 ishte një sinjal i mirë për këtë gjë dhe shkoi në mënyrën më të paqë dhe të qetë. Dhe kjo tregoi edhe një gjë tjetër, tregoi që nuk është revolta popullore ajo që i çon njerëzit edhe që ndez fitilat e molotove, por është ajo pakic që kërkon politikës shqiptare që kërkon ta marrë pushtetin, sepse ju pretendonit zoti Çuçi. Lutem, se nuk dëgjoj mirë dhe dua ta nuk ndjek dot, ju lutem, nuk ndjek dot në. Dakor. Kështu i prandaj nuk e ndjek dot pasaj edhe replikën. Okej. Dhe është një pakic që kërkon ta marrë pushtetin tavolinë. Dhe kjo u bë qartë në datën 30. Se nuk pat, se po të ketë revolt popullore, nuk ka perëndi ta mbaj. Nuk keni marrë vot më shumë se sa e juaja, zoti Çuçi. Nuk keni marrë vot më shumë se e juaja. Dhe data 30 ishte dëshmi e qartë e kësaj, që e gjithë situata me zjarre, me djegje kazanash, me molotov ndaj policisë dhe ndaj godinave të institucioneve në 1000 metra katror në Tiranë, u shpreh në refuzim. U shpreh në refuzim për të votuar. Ishte një shfaqje e shëmtuar e politikës e cila solli pasoja vetëm për Shqipërinë, jo për Partinë Socialiste. Por u përkthye në refuzim, zoti Çuçi. Dhe data 30, fakti që shkoi shumë qetë, unë mendoj që është shumë pozitive edhe për zgjidhjen, sepse tashti do fillojnë detyrën administratorët e rinj dhe fillojnë me një klim të re, do thoja unë, politike mbas asaj që ndodhi në datën 30. Zoti Çuçi, më falni, te kjo klim e re që thoni, sot ka dalë presidenti i Republikës, i cili ka folur për datën 13 tetor, duke i dhënë atribute të reja përpos datës për zgjedhje lokale, edhe për zgjedhjet përgjithshme dhe për zgjedhjet presidentit. Madje ka shkuar më tej, ka thënë Shqipëria është në situatën e një deep state, të state capture, pra kapje së shtetit, duke ja vënë emrin ti komploti George Soros. Tash këto janë, s'kam çfarë them fare, domethënë është më vjen keq për deklaratat e presidentit. Po. Është presidenti mund dali dhe mund thotë që anulloj kushtetuën e Shqipërisë. Mund dali dhe thotë që unë jam mbreti i Shqipërisë, mund dali thotë bëj një dekret e dekretoj veten mbret të shqiptarëve. Siç tha dhe sot, i vuri shqiptarët sot para një dileme. Doni të jeni me Amerikën dhe me Bashkimin Evropian apo me mua, i tha shqiptarëve sot. Ajo është gjë më absurde që kisha dëgjuar ndonjëherë. Domethënë, o me amerikanët edhe me Bashkimin Evropian, o me mua. Dhe e thot president i një shteti që është republik parlamentare, ku sovraniteti është deleguar tek parlamenti, jo tek presidenti. Presidenti del si institucion nga parlamenti, delegohet nga parlamenti, emrohet nga parlamenti. Po dhe nuk është karkoni dot, zoti Çuçi. Dhe nuk është presidenti zgjedhur nga populli që të ketë të deleguar sovraniteti popullit, ta ketë deleguar ke presidenti dhe të ketë një set
kompetenca 7 tilla që i përgjigjet shkallës së delegimit në kushtetut. Është komplet e kundërta. Kështu që prandaj ka pushtetut që i ndan pushtetet, i balancon dhe i kontrollon. Deklaratat e presidentit po merren gjithmonë më shumë s'po merren seriozisht. Zoti Çuçi, vetëm një moment, kam zyrkon dishëm, po zyrkon. Kam përshtypjen që është totalisht e paqartë ajo çfarë thoni ju në raport me deklaratën e presidentit, paktën sepse ai nuk ju kundërvu institucioneve ndërkombëtare, por ai citoi ato, absolutisht që vuri në duke mangësinë që institucionet ndërkombëtare apo ato diplomatike kanë marrë vendime apo kanë bërë deklarata të cilat në një mënyrë apo në një tjetër janë interpretuar gjërësisht në publik, por absolutisht nuk kanë qenë kundër atyre. Ai, nëse për shembull në deklaratën e ambasadës amerikane është thënë që duhet gjykata kushtetuese të marrë vendim mbi zgjedhjet e 30 qershorit, është një gjë krejt normale. Absolutisht nuk është se kishte një konflikt këtu të presidentit me ambasadën amerikane. Por gjithashtu, ai tha qartë që ky shtet është i kapur nga Fondacioni Soros. Për këtë rast nuk besoj që do vazhdojmë të komentojmë sepse jeni në konflikt interesi. Kam përshtypjen. Po sepse gruaja juaj është një ndër personat I cili të bëjmë një kompromis. Kompromis është kompromis, po një minutë të lutem. Po është një raport, është një raport, por është diçka e dukshme. Me gratë, me fëmijë. Jo, nuk është më është. Absolutisht është një zonjë ndërruar e shoqërisë civile. Konflikt interesi është kur ka është konflikt interesi. Po është konflikt interesi. Problemi konflikti interesi. Po i ka marrë nga Fondacioni Soros. Po patjetër mund të marrë. Po këtë ka folur sot ai presidenti. Ka thënë që nëpërmjet projekteve ka Shqipëria sot. Nëpërmjet sa fondacione ka pa fund fondacione. Një moment, të marrë përgjigjen. Po, bledi, se do ikësh? Po të qi, po qa, muhabet është e? Muhabet është e? Tempora ka një gjë, studio e hapur, mendimet këto janë, dhe në fakt presidenti ka bërë një përkufizim të tmerrshëm kur ka thënë sot komplot. Sonila, të lutem tash, se këto prallat me Soros I kemi dëgjuar 100 herë. Unë personalisht dëgjoj. Unë personalisht nuk kam marrë një bilet autobusi nga Fondacioni Soros. Personalisht, një bilet autobusi. Ndërkohë, Lulzim Basha, goca e Sali Berishës, dhe I gjithë establishmentit dëgjon. Është momenti që presidenti del dhe thot, shteti është I kapur nga George Soros dhe nga fondacioni I tij. Dhe normalisht duhet që edhe presidenti dhe ata që mbrojnë fondacionin të dalin përballë njëri tjetrit. A hapi kapak pusetën, mbaj erë tani. Dhe I gjithë establishmenti që ka Ilir Meta aty, të paktën kanë përfituar gjysmë burse ose bileta avioni për të shkuar jashtë shtetit. Do të thotë që presidenti ka të drejtë që dhe kanë bërë shumë mirë se në momentet ku ka pasur një varfëri ekstreme, ku njerëzit në Shqipëri donin të hanin buk, nuk mendonin për libra dhe për të udhëtuar dhe për të shkuar dhe të frekuentuar leksione në universitetet më të mira të botës, ai ka ndihmuar, ka bërë shumë mirë. Unë personalisht një bilet autobusit s'kam përfituar. Do të thotë që ajo çfarë thot presidenti është drejt. Kur për fondacion, ta dish ti. Në qoftë se George Soros apo me fondacionin e tij ka investuar në të gjithë të elitën shqiptare që ne sot kemi, ai mund ta Ja një moment. Sonila, na le të flasim me radhë. Që merresh me muhabete kafenesh. Okej. Ndërsa për sa I përket deklaratës në dëshpërim të presidentit, le ta gjej presidenti siç gjeti dhe duhet ta gjejnë fakt duhet I thotë shqiptarëve që ku është informacioni atit për një konflikt të madh armatosur civil që do ishte në datën 30 qershor. Ku e ka lexuar ai këtë? Ku e kishte lexuar ai këtë situatë që do të ai u shpreh informacionet nga agjencitë ligjzbatuese zoti Çuçi. Në kokën e tij. Nga agjencitë ligjzbatuese u shpreh. Unë anullova datën 30 se kam informacionet besuara. Kto e vendos gjykata kushtetuese, zoti Çuçi? Do bëhet nami, do njerëzit do marrin armët, do digjen institucionet, do ketë vllavrasje e gjithë historia pralla me mbret. Kjo I takon gjykatës kushtetuese zoti Çuçi, se ju presidenti bën mirë të dalë dhe të shpjegoj shqiptarëve ku e ka pas të informacion, sepse datën 30 e tha nga agjencitë ligjzbatuese. Zoti Çuçi, zoti Çuçi, më lini dhe mua të flas. Dhe pastaj të flasi për teori konspiracionit tjera. Me teoritë e konspiracionit unë nuk merrem, ta keni të qartë. Por ju është teori konspiracioni. Fare, kështu që nuk merrem fare. Unë merrem me presidentin e Republikës.
dhe do merrem si deputet me presidentin e Republikës, do merrem si deputet që ditën e hënë kur do ngrem komisionin për të verifikuar gjithë sjelljet e presidentit nëse janë antikushtetuese apo nuk janë antikushtetuese dhe të shkojmë drejt procedurave për shkakimin e presidentit, i cili për hir të vërtetës ka pasur shumë respekt për figurën e Ilir Metës si politikan në gjithë to vite e tranzicionit Shqipërisë, por me sjelljet e fundit nuk kishte shku mendja se kishte imagjinuar që do vinte deri në këtë pikë. Zoti Shushi, pra të hënën ju do mblidheni, ma sankcioni këtë gjë, të hënën do mblidheni për nisjen e procedurave për shkarkimin e zotit Meta? Ne do mblidhemi kur kemi atë seancën e radhës, në 8 korrik, ndoshta të hënën mund të jetë. Po. Por e kemi thënë, e kemi pra këtë do të jetë veprimi i parë. Po, këtë do të jetë veprimi i parë. Ndërkohë që e dini që duhet një gjykatë kushtetuese për të thënë fjalën e fundit, pavarësisht opinioneve që mund keni si deputet. Absolutisht dakord, po. Ajo që ne tham para se të vinte këtu zoti Çuçi ishte që është një test edhe për Partinë Socialiste, për kontributin pozitiv politikës shqiptare që se u tha që do mblidhet në një sesion të jashtëzakonshëm, do mblidhet të hënën me shkarkimin e presidentit apo do mblidhet të hënën për të dëgjuar, për të respektuar dhe për të ndihmuar që Shqipëria të shkojë drejt zbutjes së krizës së rëndë që kalon tani. Çka do të thotë? Që ajo që kërkohet nga të gjithë, së pari nga shqiptarët dhe ndërkombëtarët, është që të mbarojë kaosi institucional. Çka do të thotë? Hapi i parë është të gjendet të gjitha mënyrat dhe të ngrihet sa më shpejt gjykata kushtetuese. Në qoftë se ne do të mbivendosim pjesën që duhet me presidentin, me pjesën që bëhet me gjykatën kushtetuese, unë besoj se kjo nuk i shërben asaj që është nevojshme për vendin. Lidhur me debatin për Sorosin, edhe unë pajtoj me një shqetësim të ngritur që presidenti i vendit po foli për komplot, e para është, si thua, në krye të institucionit të sigurisë kombëtare. Duhet të ndaj, duhet të flas, duhet të veproj si pjesë harmonike. Sepse fjala komplot, nuk e di është bardhë me thonjza, apo po thonjza është një gjë e rëndë për të gjithë vendin. Dhe në qoftë se jemi në kushtet e një komploti që unë nuk besoj... Ka folur për agjendat e nëndeshme dhe për një ramaform, jo reform, dhe po e citoj... Ato i lash, tani dalim atë që ka marrë fokus dhe në media ndërkombëtare. Dakor, po unë gëtem regjenti një fondacioni botror dhe ky lajm sot ka përfunduar në të gjithë mediat më të rëndësishme botërore. Dakor, ky lajm nuk i bën mirë as Ilir Metës edhe as Shqipërisë dhe nuk është as pro Metës e kundër Ramës apo pro Ramës e kundër. Sepse bëhet fjalë për të hapur një përplasje të madhe që duhet tërësisht të dokumentuar, që pas ka një komplot të Sorosit për destabilizimin e Shqipërisë. Nuk është për destabilizimin, është për kontrollin. Dhe është të vërtetuar, ja, për shembull, sepse kemi edhe zotin Çuçin. Absolutisht. Kemi 9 milion euro të deklaruar te Fox News, të cilët janë dhënë Shqipërisë për të investuar për partitë e majta dhe veçanërisht për Partinë Socialiste. Janë dhënë 9 milion euro. Është deklaruar në Fox News, është gazetari dhe është diçka kreditshme. Unë kam qenë ekonomist që në fillim e Partinë Socialiste. Unë kam qenë ministër financave. Kam qenë te Partia Socialiste deri në 2013, ta them ballë për ballë këtu, që në financime direkte për Partinë Socialiste. Indirekte, nëpërmjet organizatave, indirekte, ashtu thotë edhe presidenti. Indirekte. Të njëjtën gjë, indirekte. Po, unë kur kam biseduar një minut, kur kam biseduar me këtu me përfaqësuesit e Sorosit, dhe i kam thënë, jeni gati, me secilin prej tyre, jeni gati të bëni transparente se kush ka marrë mbështetje. Unë s'kam marrë për vetë, as një bursë, as unë as familja ime. Po sa që kam mbështetur student të talentuar të fakultet ekonomik për të shkuar në Bullgari në bursë, fillimisht me bursat plota, dhe më vonë me gjitha bursa i kanë mbështetur. Po, i kanë mbështetur. Dhe ai kanë kontroll. Nuk do thotë që i kanë pushtuar. Ai menaxhon Fondacioni Soros ta njerëz? Ti mendon se po? Një pjesë të mirë të tyre po. Një pjesë e mundet. Një pjesë po, ata të cilët marrin vendime. Ata të cilët marrin vendime të rëndësishme. A ekziston një projekt ekonomik i drejtuar nga Fondacioni Soros? Po të garantoj që po duhet transparenca se kush ka marrë para që ditën e parë që themeluar Sorosin në Shqipëri. Po ku mund ta gjejnë? Në shkolla me këtë drejtor dhe do ta japin. Nuk ta jep askush, nuk ta jep askush. Nuk ka te faqja e Fondacionit Soros janë zhdukur të gjitha gjurmët financiare të projekteve të cilat janë hedhur nga Fondacioni Soros për grupe të caktuara. Sot në Shqipëri është vetëm lëvizje kampanje. Tash presidenti e vendit po ka të dhëna serioze. Malaj, se do ta përcjell edhe Çuçin. Çuçi ma thuaj tënde, të lutem, po dëgjoj se do vazhdoj me zyrkon. Më thuaj. Nuk duhet bie pre kësaj bisede se është pa asnjë kontribut në debatin publik sot. Është zero. Por deklaratë e presidentit Republikës është presidenti Republikës Malaj kryeson Komisionin e Sigurisë Kombëtare. Me çudirat e presidentit Republikës u mësu tani se ju tha që ndatën
para 2 javësh ishte, kur tha që data 30 do bëhet qameti në Shqipëri. E tha live atje, në pozicionin e Presidentit Republikës, jo nga Gjiri Lalzit. Po e tha në pozicionin e Presidentit Republikës. Tha, në datën 30, tha do bëhet nami, qameti në Shqipëri, do i vetë flaka Shqipërisë, shqiptarë do marrin armët, dhe me njëri tjetrin do digjen, do vriten e ku diun se çfarë tha. Dhe nuk ndodhi asgjë. Kështu që e dim tani se çfarë informacionesh besueshme ka Presidenti i Republikës. Dhe nuk dua të bie fare viktime këtij debati se thash nuk intereson debati publik Shqipëri. Shqipëri intereson që ajo që tha zoti Malaj, që të ketë një stabilitet institucional. Ja, ky stabilitet institucional për këtë dua t'ju pyes. E fundit, është pyetja e fundit. Në këtë moment kur Shqipëria është, unë po ju them që Shqipëria pa diskutim me atë që dëshmoj në datën 30 qershor, absolutisht që i ka të gjitha premisat dhe është në një rrugtim të zhvillimit Shqipërisë me institucione të stabilizuara, me institucione të pak check and balance, pak kontroll, pak check and balance. Ju mund të miratoni ligje dhe s'kan ku të kontrollojnë. Vetëm nga krizë që ekziston sot në Shqipëri është kriza e opozitës, që duhet ta zgjidhni brenda oborrit të vet. Duhet ta zgjidhni brenda oborrit të vet. Nuk mund ta zgjidhim, nuk mund të merret qeveria me zgjidhjen e krizës së opozitës. As populli shqiptar nuk ka nge dhe kohë që të merret me zgjidhjen e krizës së leadershipit të opozitës. Një batutë e fundit e Roland Lamit. Ta heqim dhe opozitën, t'jeni qetë. Jo më i duhet më shumë se kur më. Opozita i duhet më shumë se kur Shqipërisë. Më shumë se kur i duhet opozita Shqipërisë. Absolutisht. Po ti duhej, nuk ishte shkuar me komfortësitë kjo, zoti Çuçi. Shqipërisë i duhet një opozitë e vërtet, e mirëfillt, më shumë se kur. Ajo që është në parlament, nuk është. Keni opozitë fort në parlament. Ajo që është në parlament. Ka një opozitë pa, ka, absolutisht po. Absolutisht po, dhe ka një gjë. Ka një gjë që edhe opozita që është parlament, pra ajo që është institucionale, po themi, që ka ardhur nga një proces i diktuar nga lëvizjet e papërgjegjshme të opozitës që është në rrugë, prap duhet formatohet që të ketë një koherencë me gjithë zërin apo lëvizjen opozitare të shoqërisë shqiptare. Sepse sigurisht që ka një pa diskutim që ne 51-52% marrim edhe fitojmë vota në elektoratin shqiptar dhe ka 40% 10% ka sot presidenti, 15% të opozita. 40% në shoqërisë shqiptare 15% të votave keni marrë. Që janë opozitë, nuk diskutohet kjo punë. Dhe kjo është shumë mirë për demokracinë. Dhe duhet që të formatohet në atë pikë që duhet që të ketë zërin pikërisht të unifikuar të gjithë opozicionit. Dhe qoftë se duan që të marrin pushtetin, se pushtetin tavolinë nuk merret. E fundit duke shpresuar në mirë kuptim. Unë nuk pajtojmë Çuçi me ju që gjithçka është mirë dhe ka vetëm një krizë Shqipëria që është kriza opozitës. Unë nuk thash gjithçka është mirë, të lutem. Edhe e dyta në argumentin tim. Beni të lutem, nuk thash që mos t'i vëmë gjë. Unë nuk thash gjithçka është mirë. Unë nuk abuzoj me fjalët. Jo, unë thash, që të themi çfarë thash. Unë thash që krizë politike është vetëm kriza e opozitës shqiptare. Të thash, unë nuk thash. Ne mund ta mbyllim me kuptimet të dukemi të dy të këndshëm në televizion. Po folëm për krizë besimi. Folëm për braktisje të vendit. Folëm për acarim të situatës politike që dëmton ekonominë. Dhe në gjitha këto vlerësimet, mua pëlqeu dhe një analizë e Batonit, se njerëzit nuk janë bardhëzi, kur para pak ditësh duke qenë më afër se mua me Partinë Socialiste, sa Partia Socialiste ka një problem. Ka shumë individ që u joshën shpejt nga pushteti dhe konsumuan qenin në pushtet për 20 vjetë vetëm për 4 vite. Ai nuk buri embra, asu nuk i di embrat, por shiko, një parti politike duhet njëtë e respektuar me njerëzit e vendit të saj, kur i rrit, i zgjeron dhe i garanton lirit politike dhe ekonomike. Jam shumë dakord. Absolutisht dakord. Fakti që keni kaq pak pjesëmarrje, jam me ty dhe i thash edhe kolegu pas se të vini ju. Asnjë nga opozita nuk mund thotë që 85% e shqiptarëve janë kundër Edi Ramës apo kundër PS-së. Nuk kanë qenë kundër, kanë
Ne dim që 50% nuk marrin. 50% nuk e pse nuk pyesin ai 50% pse nuk ka marrë pjesë. Se ne kemi marrë, ky 50% nuk merr pjesë. Se të janë të pakënaqur me të gjithë, jo me njërin pjesë. Nga 50% shkoi te 85. Por në votë totale nuk keni marrë vota më shumë se sa ju e të majtës. 50% e marrë. Kemi marrë. Sa? Ku ka detyruar me shku me votu. Cilat rezultate se tani jemi pak të dyshim të rezultatesh. Ne njihemi shumë mirë Presën e demokracisë në Turqi e krijoi Ankara me Stambollin. Në votimet në Tiranë të dalë në 1 minutë ta mbaroj, në votimet në Tiranë, që mendohet që është pjesa më civile e shoqërisë, ty të dalin fletë të pavlefshëm më shumë se çdo herë tjetër. Po, është vot kundër, po. Është vot kundër, ata kanë votuar kundër, pa ata që s'kan votuar. është vot kundër, sepse nuk i dhat mundësi për alternativë njerëzve. Ky është problemi i opozitës. Keni detyruar, më detyruar thoshte, e shkruan aty më detyruar. Më dëgjojnë Më mirë ta lexojmë më qasim dhe të përqendrohemi te ngritja e institucioneve. Po ndajmë në pozicione strikte, PD-ja thotë fitoria ime 85%. Ju thoni s'ka asnjë krizë tjetër në Shqipëri, ne do ta ushqejmë krizën. Tani po tha PD-ja 85%. Vetëm 2 sekondë. Lem fare këtë debat pasaj. Kalojmë në retorik boshe, nuk. Çuçi se do më duhet të ne dim shumë mirë edhe diçka për lëvizjen e njerëzve. Edhe diçka për lëvizjen e njerëzve. Isha në Harvard para 2 muajsh, edhe kam dëgjuar një citim nga James Robinson. Në Harvard? Në Harvard, po. Në Harvard. Nga James Robinson kam dëgjuar një citim dhe tha... Kam dhe fotografit në aty. Dhe tha, po i bepeti me kërë isha fotografiave. Isha dhe aty kur ju ishi ka... Mos ma devijoni bisedën. Ai është kundërshtar i Sorosit, sa për t'jeni, po ti di shumë mirë atë që... Okej, Çuçi ditë Më fal. Tha, vetëm në 2 vitet e fundit, nga Polonia, vetëm në Angli, kanë ikur 900.000 polak. Dhe janë shifrat besuar sepse vijnë nga njerëz nga 5 emrat më të mëdhenj sot të diskursit politik. Po çfarë si ka Bledi unë di dhe aq politika sa kanë për të kthyer polakët. Ka dhe politika për të kthyer trurin Polonisë. Absolutisht kjo është një strategji e liberalëve të Sorosit, që njerëzit televizin, mos të vinë në vendin e tyre. Nuk është justifikim, por duhet të adresojmë siç duhet këtë gjë. Duhet të adresoni ju që jeni në pushtet. Ju që jeni në pushtet. Ju që jeni në pushtet. Absolutisht më dakord. Është debat shumë i gjatë. Absolutisht dakord jam. Çuçi, do ta mbyllim zërkoni fjalën e fundit vetëm se ta mbyllim. Jo, 2, nuk kam ka për. Po, absolutisht. Po të futemi në Google dhe po të kërkojmë Delina Fico, Soros, del lajmi i parë dhe është Balkan Web, këtu mund ta kapi media sepse është një kërkim i vogël që bëra unë. Po Sonila, po ti $9 milion për qytet në Maqedoni. Zërkoni administruar nga Fondacioni Soros. Absolutisht. Edhe diçka tjetër. Emra familjar është pa emra. Po s'është familjar, më janë raport, janë persona, njëri është te shoqëria civile, tjetri është ministri. Unë kam këtu edhe të dhëna që më vinë liçe për akuza që bëhen për financimin që janë bërë dhe pas 21 janarit. Nga në Sorosit i kam gjithë linqet në gjutë huaj. Absolutisht. Edhe diçka për zotin Çuçi. Ka rënë antraksi. Dhe kjo duhet të ishte sot detyra juaj. Të ishit atje tek banorët e zonat në të cilët ka filluar antraksi. Nuk besoj që ju mjafton që të rini në atë zyrën të Partia Socialiste. Do të ishit në krye të detyrës, sepse para 2 vitesh ka kaluar një njëjta situatë dhe ka qenë shumë e rëndë. Dhe nuk e di nëse keni marrë ndonjë mask se çfarë do ndodhi dhe çfarë po bëhet me fermerët në gjithë Shqipërinë. Po, faleminderit. Çuçi, ke diçka tjetër për të shtuar? Çfarë shtojmë? Dakor. Pa spekulime, me që bëjmë flasim për shëtimet e njëri tjetrit atje i botojmë në për portale dhe i lexojmë si fakte. Kjo është gjë, kjo si jetojmë në botë megjithatë Sonila. Kriza ka 2 kriza, jo një. Megjithatë Blendi ka 2 krizat. Ka vetëm krizë të opozitës, ka edhe një krizë tjetër që shqiptarët po ndjejnë në lëkurën e tyre çdo ditë Blendi dhe ju si qeverisë keni bërë asgjë. Kriza e temperaturës Bledi, është shumë vap Bledi. Nuk e di Gjirokastër të tungosh. Bled, ta mbyllim me humor, unë të falenderoj shumë që qëndrove me ne, që u përgjigje gjithë pyetjeve, që ishte i hapur për të dëgjuar të gjithë pyetjet. Të uroj punën të mbar, besoj do të jemi sërish shumë shpejt, sepse tashmë vetëm juve ju kemi në pushtet, kështu që me komo flasim tjetër. Faleminderit. Faleminderit, publicitet për të rikthyer sërish në studio. Jemi rikthyer
kthyer në Tempora, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, sapo kemi përcjell zotin Bleçuçi, në fakt mund konsiderohet tashmë e zauruar ai që është qëndrimi i Partisë Socialiste në raport me zhvillimet. Konfirmohet që në datën 8 korrik do të nisin procedurat për shkarkimin e Presidentit të Republikës me ngritjen e një komisioni që do të verifikojë sipas deputetëve kësaj force politike të gjithë shkeljet ligjore të realizuara. Tashmë është një luftë e hapur edhe një betejë e nisur në dy fronte të fuqishme mes Presidentit të Republikës dhe Partisë Socialiste. Zirkon, ti paka shumë humore me shqetësimin që ekziston pas deklaratës së Presidentit të Republikës lidhur me komplotin dhe kapjen e plot të shtetit shqiptar. Pse mendojnë që Presidenti i Republikës ka arritur deri në këtë akuzë të drejtë për drejtë? Me emra konkret, dua ta përmbyll dhe këtë pjesë të fundit, sepse sot shqiptarët janë zgjuar, duke dëgjuar të fundmin që është në këtë hierarki shtetërore, që garanton Kushtetutën e Shqipërisë, ligjshmërinë e saj, e zbatimit të saj, të deklarojë se shteti është i kapur rënd. Pse mendon? Tani, ka një problem. Ka patur, qoftë nga faktori ndërkombëtar, qoftë nga faktorët e brendshëm, kemi në një farë mënyrë një duarzgjatje ndaj qeverisë. Pra, ai është lënë dorë lirë. Kemi një heshtje të institucioneve ndërkombëtare që thonë, "Okej, prisni. Prisni, zgjedhjet ishin të qeta, të lira dhe kaq, dhe ju prisni." Dhe kuptohet që më përpara Meta shpalli një dekret të ri për të transferuar zgjedhjet në një datë tjetër, më 13 tetor. Absolutisht kjo nuk ishte një marrëveshje ndërmjet qeverisë dhe asaj, edhe qeverisë dhe opozitës dhe tryezës së presidentit, cilën i ftoi, dhe këtu kishte një reagim të presidentit. Siç duket, kanë ndryshuar gjërat, po ndryshojnë rrjetet, sepse një deklaratë e tillë nga presidenti sigurisht duhet marrë me shumë rezerva për arsye të deklaratës së fortë, por gjithashtu është edhe një kërkesë që ne tashmë si qytetar do i drejtojmë presidentit, dhe presidenti ka detyrë institucionale, paktën, të na informojë se si Fondacioni Soros ka kapur shtetin. Ai ka të gjitha institucionet në nënvarësi, ka informacione nga shërbimi informativ, ka informacione të tjera, agjencitë legjizbatuese, të cilat i çojnë informacion presidentit. Dhe presidenti, siç duket, ka informacion. Ama ka detyrimin dhe të japë shpjegim. Dhe ka detyrimin që qytetarëve t'u japë shpjegim. Dhe absolutisht nuk e di se mënyrën se si do e shpjegoj këtë situatë, por ai duhet mbledhë një tavolinë të hapur, të ftoj palët, qoftë edhe nga qeverisja, qoftë edhe nga opozita, apo edhe faktorë të tjerë, shoqëria civile, aktorë të tjerë, dhe të tregoj se si Fondacioni Soros ka kapur shtetin dhe institucionet ligj zbatuese dhe ligjvënëse, sepse ka kapur edhe parlamentin në rastin në atë që thot presidenti Meta. Ai ka marrë përsipër një barë shumë të rëndë, kam përshtypjen, në këtë situatë. Këtë koincidencë, Sonila, që domethënë ta kapi të hënën atë shtetin, zakonisht e kap tenjteve pas dite. Domethënë doli sot dhe tha e ka kapur. Pse nuk e kapit Mërkurën që kaloi ose më falë? S'ka gjë, është një luftë e hapur, por kjo koincidon në fakt edhe me emërimin e ambasadores së re. Po, Yuri Kim, e cila në fakt atishme është se u emërua 3 ditë përpara. E emërua 3 ditë përpara zgjedhjeve, mbas deklaratës së Palmer. Me procedurat përshpejtuara, nuk kaluan as nga Senati. Dhe pritet që të jetë ambasadore jashtëzakonshme që të vijë pa kaluar në Senat dhe të vinë në një kohë më të shkurtër. Ndërkohë që është koreane si koreane, ti shikosh politikanët tash gjithë i hedhën iPhone-et gjithë me Samsung. Nuk është çudi. Është koreane nga Korea e Veriut në pjesën dhe absolutisht ajo një shumë mirë situatën gjeopolitike të vendeve të cilat janë e Veriut. Po. Bravo. Në fakt është në një ishull i cili ka qenë. Ne po përpiqemi të afrohemi Koreas, dhe absolutisht një shumë mirë diktaturë dhe mungesën e ne kemi këtë nga ajo është amerikane dhe jo vetëm aq, ne mund të themi dhe e dia e kujt është more në Koretë të Veriut. Amerikanët janë aq demokratik sa japin origjinën deri po themi edhe gjyshin edhe stërgjyshin e japin për të qenë më përveç Obamës se na dilën probleme nëse. Po edhe Obamës. Situata është e tillë, pra kemi situatën e cila po vjen një ambasadore e re, kemi një deklaratë të presidentit të Shqipërisë, ndërkohë që kemi edhe deklarata të ndryshme të faktorëve ndërkombëtar dhe të atyre që quhen miq, kemi Salvinin, kemi Orban, kemi Farage, kemi gjithë ato elemente të cilët janë shprehur anti-Soros dhe i bashkohen kësaj konspiracionit ndërkombëtar që përmendë që ju si individ nuk janë miq të shqiptarë në kuptimin e kontribute europiane dhe globale. Dhe nuk po shkëlqejnë sistemet politike që kanë pozicion pak më radikal se tjerët. Janë të rinj në politikë. Po s'mund t'i quash miq të shqiptarëve. Kush janë miq të shqiptarëve?
Ata që kanë ndihmuar në momentet historike për të krijuar si shtet, kush e ka ndihmuar që shkrijuar si shtet? Kush e ndihmoi për të antarësuar në NATO? Kishin të njëjtën krizë, ne? Të njëjtën krizë. Për me 5 deputetë se tham, shitëm votën në vend që tu luteshin 5 deputetëve, të zgjidhin presidentin që mos të ambiste ata. Ndakord, kemi... Ti mund të kesh preferencat e tua, unë nuk ti paragjykoj. Sigurisht unë quaj miq në fakt, ndoshta kam tjetër perceptim për miqt. Dakor, marrësh fjalë. Por po them në rastin e kësaj. Dhe çfarë ndodh? Amerika të ka kontrolluar si doli një fake news që Palmer u shkarkua mbas deklaratës që dha për president, doli një fake news. Ky fake news u prodhua nga Respublika Pikal. Një faqe, e tillë është e kanë ndjekur me shumë vëmendje se këto fake news e ndjek me shumë interes. Për arsye sepse këto bëjnë menaxhimin. Aty doli në fillim tek Respublika. Aty doli tek Respublika Pikal dhe pastaj u shpërnda në të gjitha faqet, dhe kryesisht në faqet opozitare, duke krijuar përshtypjen tani sepse kemi një konflikt të opozitës me Amerikën. Dhe Palmer përfaqësues i rëndësishëm dhe i raporteve ndërmjet Shqipërisë, dhe kjo çoi në atë situatë që tani të gjithë opozitën e përplasi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke krijuar një ide se ne shqiptarët jemi tashmë anti-amerikan. Në fakt ky ishte një lojë e stisur shumë mirë në sekonda nga media të majta. Media të themeluar nga Fondacioni Soros. Pra ti shikon konspiracionet Respublika Pikal, absolutisht, Respublika Pikal është themeluar nga Fondacioni Soros. Janë paguar 30.000 euro për të hapur ajo faqe, për të qenë një portal informacioni i hapur etj demokratik. Pra kemi një model i cili ushqen anti-amerikanizmin nëpërmjet fake newseve. E tillë ishte me Palmer, të tillë kemi edhe për plasit, kemi edhe rastet ku thon ja, po të vësh re deklaratën e fundit që nxori Ambasada Amerikane, që ishte deri diku korrekte, pavarësisht asaj pas vëzhgimit, ishte korrekte dhe të gjithë filloi një shfryrje e atyre të djathtëve, ose atyre mbështetësve, ose atyre që refuzuan të votonin, ndaj ambasadës amerikane, sepse me njëherë mbas kësaj, të gjitha faqet e Partisë Socialiste, të cilat menaxhohen nga një dorë, kuptohet nga Endri Fuga, i bën share, e shpërndan. Edhe tani këto i vendosën në pozicion sulmi. Pra ti mendon që ka një stisje për të krijuar një atmosferë? Sigurisht, për të krijuar një atmosferë anti-amerikane. Kur në të vërtetë situata është krejt ndryshe, po të merret, shqiptarët janë pro-amerikan dhe vazhdojnë ngelen pro-amerikan. Kjo më rezulton? Kjo është e vërteta, pavarësisht asaj çfarë shfaqet në media, pavarësisht disa mediave. Jo, se mediat kanë punuar dhe punojnë vazhdimisht për ta shfaqur Shqipërinë si vend anti-amerikan. Po të ndjekësh lajmet tek Top Channel dhe tek disa stacione të tjera, absolutisht janë dhe veçanërisht janë roli i Amerikës është historik. Ka një gjë, amerikanët nuk mbështesin as Edi Ramën, as Lulbashën, as Monikën, nuk e di për presidentin. Kë mbështesin? Ata mbështesin popullin shqiptar. Okej. Dhe heshtja e tyre në atë çfarë ndodhi me 30 qershor, do të thotë që shqiptarët refuzuan për të votuar. Refuzuan të bëhen pjesë e kësaj farse. Dhe ata e lejuan dhe thanë tani, okay, kjo gjë ka ndodhur. Tani do e shohim se si gjërat do shkojnë. Dhe në këtë rast, siç duket, amerikanët e njohin shumë më mirë psikologjinë e shqiptarëve. Ka shumë mundësi. Se sa politikanët tanë. Ja, prit, do ta përcjell Zirkonin dhe Edin prandaj, sepse dua të ftoj 3 të ftuarit e tjerë. Edi, në fund, megjithëse ne do kemi ca surprizat e tjera, nuk i lëm të gjitha për t'i zbuluar, ti do rikthehesh në Tempora e tjerë. Sa zgjon që Bardosha ka ditëlindje? Edi, në fund të ditës, Shqipëria nesër si do të duket? Si të duket? Nesër. Me ngjyra si me një ngjyrë. Jo, pse ka dhe një nishan. Do jeti përmirësuar dielli apo jo? Shiko, është një kuriozitet, soni nuk e di, domethënë, unë kam sa më ndodhin sa gjëra që i vetmi person me cilin kam komunikuar për zgjedhjet ishte kandidati për kryetar bashkie në Finiq dhe unë për herë të parë i shkruaj një SMS. Thash të lutem, juve jeni punonjës i Bashkisë së Saranës, pastroni këto plerat këtu në shënditorin e Ksamilit. Kam dhëndërheqjen, thash, sepse kandidoj në Finiq. Suksese, thash, dhe ja ku fitoj. Të stua, atër duhet ju telefonoj Edi Oga për të pasur sukses, e thamë dhe këtë gjë. Ndërkohë, unë falenderoj shumë Zirkonin, natyrisht do t'i është prezent edhe herë tjera, ka
t'je pjesë e një grupimi që ka ide të forta, po ndërtoni edhe një faktor. Aktivistët të rinj më konsekuent për një ide që ai mendon pozitive. Absolutisht, dhe unë e admiroj vetë. Dhe është dentisti më i mirë që unë njoh, që bën dhëm të zirkonit apo jo. Ndërkohë që mjeku është mjek ai që kemi, unë falenderoj shumë Edi Jogën dhe Zirkon Dishën. Do të qëndroni me mua sepse Zirkoni hapi një çështje shumë interesante. Fiksojmë edhe një herë deklaratën e ambasadës amerikane, e cila u shpreh shumë shpejt do të bëhet një gjykatë kushtetuese me një vetim rigoroz. Këtu është një dinamik, edhe zoti Palmer në deklaratë, pjesën e dytë deklaratës, pjesën e parë, duke menduar se mund të kishte tensione, tha ne i njohim zgjedhjet që do zhvillohen të rrjetë. Pas asaj në pjesën e dytë tha, përfundimisht zgjedhjet duhet certifikohen gjykatën kushtetuese. Dhe ka konsekuencë të qëndrimit. Ka konsekuencë, ka shumë të qartë për mënyrën se si mediat, domethënë po them mediat se është shumë e rëndësishme kjo, mënyra se si manipulohet. Tek Meta u hoq, nuk e dëgjova ndoshta unë atë pjesën ku tha Jo, nuk është ashtu. PD e ke aty. Ndoshta nuk e dëgjova këtu se unë kam dëgjuar. Inicialet që shpjegohen, po politikanët, po propaganda, po policia, jo si polici, por si rrugët policeske që shantazhojnë qytetarët, gazetarët, politikanët, ndërsa doja e vogël janë diplomatët që kanë lënë agjendën e vendeve të tyre dhe sipas e ka pjesën e propagandës të cilësuar dhe është shumë rëndësishme sepse po keq menaxhohet i gjithë opinioni publik nëpërmjet propagandës, duke qenë se mediat Zirkon, ja ku jemi. Në media jemi, dera është e hapur. Sa herë që Palmer merr situatën në dorë, gjërat në Shqipëri ecin vaj. Vaj Palmer. Vaj Palmer. Ndërkohë që përcjell Edi Jogën dhe Zirkon Dishën, në fakt shqiptarët e bën të tyren. Mariana Legisi ka bërë një vëzhgim të hollë. Cilit kanë qenë ata që nuk kanë votuar dhe më pas edhe nëpërmjet korrespondentëve tan, ja se shon shqiptarët me do shikoni që dhe brenda e familjes, burrë e grua, njëri ka votuar e tjetri jo. Arsyeja është pjesa më interesante, ndiqeni. Votime, por presidenti nuk i njeh. Votime, por kryetarët e opozitës nuk janë pjesë e procesit. Votime, por kryetari i Komisionit Qendror i Zgjedhjeve i bindet vetëm dekretit të presidentit. Votime, por të drejtën e votës e ushtrojnë vetëm të majtët. Rezultati as pak surprizë. Kandidatët socialist fitojnë 100% të bashkive. Por, a votuan shqiptarët? A janë ata të përfaqësuar nga kryebashkiakët? Zonja, votuat ju të dielën? Ja, nuk votuan. Po të një arsye të fortë, me që shmati bukën e fëmijëve. Shkua të votoni të dielën? Jo, nuk vajta të votoja të dielën. Pse? Sepse nuk isha dëshirë të votoja për asnjë. A ju përfaqëson kryebashkiaku i ri i Tiranës? Ai është vetëm një kokër hajdutit. Ishit të dielën për të votuar? Po. Ishin zgjedhje normale? Jo, nuk pati njerëz. U habita me kaq pak veta që ishin. Votuat në zgjedhjet e... Nuk votova, s'kam arsye të vote. Për çfarë do të? Nuk votoj. Jeni të përfaqësuar nga... Absolutisht jo. Keni menduar ndonjëherë emigrimin jashtë vendit? Në momentin më të parë, sa po të ndalet ti iki. Shtu ka marrë fund, s'ka asnjë gjë. Jo. Mendoni se do t'ju përfaqësoj të njësisht? Të gjithë njësoj janë për neve. Kush do që të fitojë, për ne vetëm krahat kemi, s'kemi asgjë tjetër. Jo, nuk kam votuar. Nuk votuam për sy se është një partjake. A ndjeni të përfaqësuar ju nga përfundimi këtyre zgjedhjeve? Jo. Nuk ndjem se du gjithë përfshirës. Juve e keni menduar të jetoni jashtë shtetit apo keni shpresë edhe këtu në Shqipëri? Duhet të largohem sa më parë. A votove me 30 qershor? Jo. A mendoni që jeni të përfaqësuar nga këtë zgjedhje që janë bë? Jo, nga këto se më përfaqësoj unë sepse këto janë për veti, nuk janë për mua. A keni votuar me 30 qershor? Nuk kam votuar as bat fjalë, nuk kam votuar. A dini të përfaqësuar nga këtë zgjedhje që janë bë? Ja. A shkove të votosh të 30 qershor? Pore. Po ju shkua të votoni këtë 30 qershor? Jo. Nuk keni votuar? Jo, dhe gishtat. S'kam votuar. Si ka mundsi gjithë ky ndryshim? Bashorti voton juve jo. Si jam e detyruar që të vetë votoj. Unë jam në punë private.
A shkove të votojsh të 3 qershor? Po shio vajta. Vajta votova, ja dhe kam... Ja. A votove në këtë 3 qershor? Jo. Përse nuk votove? Qa du votosh këtyre më aman? Po si gjithë të tjerët më. Pse mos shkonim? Kemi detyrim ligjor. Nuk vajta, jam socialist. Kam qenë tërkon, antar partije dhe kryetar partije, po nuk vajta, pjesëm kam humbu interesat, s'kam me... Unë jo. Juve pse? Jo, nuk me intereson fare nga as nga Edi Rama, as nga Sali Berisha, as nga Luzim Basha. Pse? Vetëm në rjetë në varje në Rogja. E qikojmë. Rikthyer në Tempora, studio do të hapet, sepse që nga ky moment e tutje, diskutimi mund të bëhet i rëndësishëm për faktin çfarë do të bëjë Partia Demokratike, e cila tashmë është jashtë institucioneve, jashtë sistemit, si do të mundsohet rikthimi i saj, si do të vijojë betejë e saj, e mbi të gjitha. Në rast ambasadë amerikane, por edhe komunitetin ndërkombëtar në tërësi, flet për një gjykatë kushtetuese që duhet ngritur në kohë rekord dhe me një vetim rigoroz, sa e mundshme është që bëhet një gjë e tillë, pyetja e madhe është ku vadis, ku po shkon Shqipëria. Bashkohem me mua në studio Jorida Tabaku. Mirë se më erdhe. Mbrëma. Jemi në muajin e 8. Hartë me bëre qetë këtë fëmijë. Jonida Gashi, akademike. Megjithëse për të qenë korrekte Jonida, se unë i dua shumë akademikët, do ta lexoj siç më ka çuar mua Jonida. Do ta lexoj se më pëlqen. Si janë akademikët, ja. Të dy akademikët që kam aty dhe Rolandi do më kuptojnë. Atëherë, i them Jonida si të prezantoj sot, se është fantastike. Akademike doktoruar pranë Universitetit Londrës në shkenca humane dhe studime kulturore, shkruan mbi teorinë e artit bashkohor, eksperiencën artistike tranzicionit në Shqipëri dhe prej 2 vitesh edhe mbi kinozhurnalet dhe filmat dokumentar të gjyqeve të popullit në Shqipërinë komuniste. Ja kjo i bën të tëra. Mirë se më erdhe dhe do t'jemi kujdesshme Vincent van Herwenhuy. Gazetar. Isha okej? Shumë bukur. Ishte shumë bukur. Vincent, eja, ju falenderoj në zemër që mu bashkuat. Duke kërkuar ndjes mamit që do t'jetë së shpejti e 3 fëmijëve, është djalë? Unë shpresoj që mos jetë ky lajm i sot. Jo, na e thuaj, le të jetë dhe ky. Shiko, pas gjithë këtyre problemeve ta marrin vesh që vjen një djalë në këtë vend. Po, djalë është. Pas 2 vajzave. Urime, unë them sjell të fat, sepse në këtë situatë, Jorid, unë nisa pak me Partinë Demokratike, në fakt, faktet këto janë, e dashur. Partia Demokratike është jashtë institucioneve, Partia Demokratike është jashtë sistemit, si do riktheheni? Unë dëgjova dhe diskutimin, në fakt, në ndetëm përpara se të hynim këtu duke dëgjuar dhe zotin Çuçi, unë një gjë nuk kuptova pse nuk ishte i gëzuar, kur kanë fituar kaq shumë dhe kur kanë marrë një mbështetje kaq të madhe popullore. Është përgjegjësi e madhe tha? Vetëm këtë nuk, jo, ishte shumë i acaruar gjatë gjithë diskutimit ti. Nuk mu duk sikur ishte në kulmin e fitores, ose partia e tij ishte në një situatë kaq të mirë dhe optimiste sa që të ketë fituar gjithë bashkitë e vendit, të ketë një mbështetje të jashtëzakonshme popullore dhe ndërkombëtare, ashtu siç e tha, dhe të jenë gati për të qeverisur. Partia Demokratike është vërtet që është jashtë institucione për momentin dhe unë mendoj që ka qenë një vendim i mirë ai që kemi marrë këtu e 4 muaj më parë. Askush nuk mund ta parashikonte që do shkonte kështu 30 qershori, por askush nuk e dinte që po mos futeshim në zgjedhje nuk do kishin dalë këto rezultate surprizuese. Çfarë ndodhi ditën e diel? Ditën e diel shqiptarët zgjodhën dekretin e presidentit. Ditën e diel 85% e shqiptarëve e kuptuan që nuk ka zgjedhje. Si ka duke shifra 85%? Pse fusni dhe ata që zakonisht nuk votojnë, nuk janë, jetojnë jashtë? Pse nuk bëni më konkret? Për shembull, në Partinë Socialiste e lexojnë ndryshe, se kjo është si e lexon gotën, gjysmë plot apo gjysmë bosh. Thonë ne kemi marrë eksaktësisht të njëjtat vota që kemi marrë dhe pak më shumë se ato në 2017-ën. Soni Lu, nuk duhet i futem analizës rezultateve të KQZ-s sepse të gjitha kutit janë të manipuluara, të mbushura, rezultati nuk është real, po nëse do mund t'i futemi dhe atij rezultati dhe krahasimi me 2015-ën dhe 2017-ën. Është fatkeqësi që ne diskutojmë mbi ato shifra. Unë të them që Partia Demokratike ka pasur grupe monitorimi në çdo qendër votimi. Fatkeqësisht KQZ-ja nuk është duke i dhënë rezultatet në kohë reale për qendrat e votimit që ne të bëjmë krahasimet tona. Por në nivel qarku ne kemi bërë denoncimin, nuk është ajo pjesëmarrja.
edhe forcuar nuk është ajo pjesëmarrja. Ju keni fakte për këtë? Sigurisht që kemi fakte për këtë të dokumentuara. Për çdo qendër votimi sa persona kanë hyrë, sa kanë votuar, për çdo qendër votimi kush janë individët që kanë hyrë dhe kanë votuar. Partia Demokratike nuk është parti e vogël, Sonil. Është partia më e madhe opozitare, ka qeverisur këtë vend për shumë vite, do ta qeverisë prapë. Ka administruar zgjedhje. Dhe sigurisht që ka antarët e saj të cilët kanë qenë. Pse nuk publikohen? Unë do t'jap dy shifra krahasuese. Doli KQZ-ja në orën 11 dhe tha pjesëmarrja është 12%. Publikoi një shifër 218.000, që aktualisht është 6.1% e numrit të votuesve. Doli në orën 22 dhe tha kanë votuar, tha rreth 21.6%, pothuajse 670.000 që nuk ishte 21%. Të nesër në mëngjes kanë votuar 770.000, sepse i morëm të gjithë informacionin nga gjithë qendrat e votimit, që është 24%. Zotë Çuçi tha që është normale në procese të tilla. Ti e shifrave, ti i di shumë mirë shifrat, po ti bësh pjesëtimet, edhe ato vetë nuk i kanë rakorduar shifra. 770.000 është 21% e numrit votuesve. Dhe vetë me veten e tyre nuk kanë arritur dot që të nxjerrin një shifër për pjesëmarrjen. Unë të them që shifra nuk ka qenë më shumë se 15%. Ashtu siç thua ti, le mos ta marrim mbi totalin e votuesve. Ta marrim mbi ato që kanë votuar gjithmonë. Në 2015 pjesëmarrja në Tiranë ishte 51.3%. Kanë votuar pothuajse 15%. Bëje vetë krahasimin. Çfarë kanë zgjedhur shqiptarët? Kanë zgjedhur të votojnë për Partinë Socialiste. Sa nxjerrni ju në Tiranë? Se Tirana është qendra më e rëndësishme administrative. Tirana, sipas shifrave tona, nuk ka dalë më shumë se 15%. Të heqim votat e pavlefshme që janë identifikuar. 20.000? Të heqim ato që kanë shkuar mbi presion, nën presion e shumë faktorë të tjerë, Tirana nuk ka shkuar më shumë se 15.000. Është fatkeqësi që ne të diskutojmë 15%. Është fatkeqësi që ne sot të diskutojmë mbi rezultatet e KQZ-s sepse ato janë nul. Rezultatet e KQZ-s janë si rezultate të sigurisht disa socialistëve ndershëm që kanë besuar në forcën e tyre politike, një administrate të madhe në presion të jashtëzakonshëm, edhe antarëve dhe militantëve të tjerë të Partisë Socialiste. Kjo është trupa votuese. Kjo është trupa votuese, dakord jam unë. Kjo ndodhi, shqiptarët folën. Ashtu sikurse unë mund të them nga ana tjetër, jo domosdoshmërisht ata që nuk kanë votuar janë mbështetësit tuaj apo të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Nuk i di motivet, nuk mund t'i marrim një nga një dhe t'i pyesim cilat janë motivet se nuk voton. Ne pam pak më parë nuk e dia ndoqët në Vox Pop, në familje burri dhe gruaja, ku burri tha po kanë votuar, gruaja tha jo nuk kanë votuar dhe insistoi korespondenti në Vlorë. Dhe tha më fal, po ju pse keni votuar? Tha në familjen tuaj, tha nuk keni kontradiktë, jo tha. Unë tha nuk kanë votuar se unë punoj në privat. Kështu që motivet që mund të jenë që mund t'i ketë shtyrë janë të shumëllojshme, ishte përbatut kjo. Pyetja që shtrohet, Jorit, edhe me këto fakte, edhe me këto që ka bërë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, sot harta është mavi. Sot parlamentin e ka Partia Socialiste. Nesër do të krijohet një gjykatë kushtetuese ju duke qenë krejt jashtë sistemi. Çfarë do bëni? Do të përsëris një shprehje që e thash dhe para 2 ditësh, i gjithë pushteti sovjetëve, meqense dhe Jonida është studiuese edhe në këtë fushë. Nuk ka asnjë vlerë që Partia Demokratike të shërbente në këto zgjedhje dhe në çfarë do lloj zgjedhjesh të tjera si fasadë për të legjitimuar atë që po ndodh. Fakti që ne dolëm jashtë sistemit tregoi fytyrën e vërtetë që ato kanë, mbështetjen e vërtetë që ato kanë dhe tregoi me të vërtetë që fakti që edhe kur janë vetëm ato manipulojnë, ato vjedhin, ato unë lexova në fakt një nga analistët që kishte shkruar edhe veten e vetë vjedhin. Dhe ky sinqerisht nuk e di se do sillej çdo kush nga ne në kushte të tilla, se edhe ky pushtet absolut që i keni lënë, ja keni lënë Joride. Nuk ja kemi lënë. Ja keni lënë. Ky pushtet absolut Sonil ti e di se si ka ardhur dhe si është marr pak nga pak. Sot është fakt. Jo, është marr me banda dhe me kriminal. Ti mendon që Partia Demokratike duhet të rinte atje dhe të justifikonte pushtetin e Tiranës? Jo, flas për faktin sot. Sot jeni jashtë. Si do të bëhet? Si do të riktheheni? Dakord. Në qoftë se sot kemi një sistem të tillë të ngritur dhe një pushtet të tillë të akumuluar, unë besoj që sot në momentin që ka marrë gjithë pushtetet, që arroganca është në kulmin e tij, sot ka filluar rënja e tij. Unë besoj gjithëve i kujtohet kur qeveritë shkuara mund të kishin akses në pushtete të ndryshme dhe jo vetëm në atë të ligjvënës në parlament ose që të kishin qeverisje. Në momentin kur këto pushtete fillonin dhe akumulonin fuqitë pushteteve tjera, kur nuk ekzistonte check and balance, kur nuk ekziston një sistem drejtësie që është i pavarur, kur nuk ekziston një sistem ekonomik që jep të drejtë. E kemi thënë. Po, ta përfundoj fjalin. Proceset gradualisht i ka çuar përpara Partia Socialiste dhe me bekim ndërkombëtar
Dhe ja ku jemi. Në qoftë se më lë që ta përfundoj. Të kam lënë. Dhe sigurisht që në këtë moment unë besoj që ka filluar rënja e tij në momentin që arroganca është maksimale. Pse është rritur mbështetja për Partinë Demokratike nga shkurti kur janë dorëzuar mandatet deri më sot? Mendoni që është rritur? Unë kam dëgjuar sondazhet që ju keni publikuar dhe më zhdukur që është rritur. Në bashkë me Lëvizjen Socialiste për Integrim, në opozitën e bashkuar, 53% ka qenë në 3 prill. Majoranca sot nuk është më majorancë. Nuk është majorancë tregoi Triet Qeshori. Sondazhet që ju keni publikuar kanë treguar që nuk është më majorancë, që opozita është duke shkuar drejt një drejtimi që ka krijuar frymë, që ka krijuar mbështetës. Është e vërtetë që jo të gjithë ata mund të mos kenë shkuar në votime për Partinë Demokratike. Po një gjë është e vërtet, ato sot refuzojnë Partinë Socialiste. Dhe unë besoj që kjo rrugë që kemi nisur, duke refuzuar që të bëhemi fasad, duke refuzuar që të jemi pjesë, dhe njerëzit kanë krijuar besim për faktin që ne nuk po bëjmë marrëveshje, po ne po krijojmë disa parime drejta. Në fund ditës çfarë po kërkojmë? Të miratohet ajo kushtetut që u bë me bekimin e Bashkimit Evropian dhe SBA-s. Këtë po kërkojmë, nuk po kërkojmë asgjë më shumë as më tepër. Dhe një fjali për pushtetin. Nuk ka pasur ndonjëherë Partia Demokratike qëllim që të punsoj njerëz e të marrë pushtet për qëllimin e pushtetit. Unë besoj që qëllimi jon gjithmonë ka qenë qeverisja për disa parime të djathta. Nuk besoj që askush duhet shqetësohet që kemi njerëz militant pa punë dhe mund të kemi bashki që nuk drejtohen më nga ne. Unë besoj që ne sot duhet shqetësohemi për rrezikun e demokracisë. Po, çfarë vjen pas kësaj është shqetësimi më i madh. Dhe për një drejtim të paditur që po shkon vendi. Dhe unë besoj që ndihem mirë se shumë kolegë tjerë që e kemi marrë këtë rrugë të vështirë, jo të thjeshtë, dhe që vendime më të vështira do vinë më pas. Jonid, je dakord që pasaj fillon rënja e Edi Ramës? Unë do më thënë nuk dua të spekuloj për këtë, unë si jam as gazetare, si jam as politikane, profesioni, por po ashtu si që opozita, pra PD-ja dhe LSI-ja morë një rrugë pakthim në momenti që dorëzuan mandatet, dhe është në fakt një rrugë pakthim, duhet të shkojnë asaj rrugë deri në fund. Vetë natyra e gjestit e përcaktonte atë që në fillim, sepse nuk ka as mekanizma për të rikthyer. Tani ka mbaruar muhabeti, po edhe para zhvillimit të zgjedhjeve, nuk ishte mekanizma për të rikthyer në parlament. Mendoj që edhe PS-ja tashmë është futur një rrugë pakthim. I kanë të gjitha pushtetet. Do më thënë janë në një situatë absolutisht abnormale. Pra të dy palët do të qenë dërë në fund, le themi rrugën e ndërmarrë. Mund të thuash edhe çmendurinë e tyre. Në një farë mënyrë është në dëm të vendit. Ti si e shpjegon, Jonid, që këtë situatë, në këtë lloj sistemi e pamagjinueshme në 2019, pavarësisht se nuk e pranojnë socialistët ta cilësojnë një moment monopartiak, si shpjegojnë që ndërkombëtarët nuk i shqetëson kjo gjë? Ndërkombëtarët që për standarde të tilla në vendet e tyre janë më katolikë se papa, si ka mundësi e bekuan deri në këtë pikë? Mendoj se ka të bëjë me reformën në drejtësi, dhe mendoj që Vincenti këtë artikulon shumë më mirë se mua. Ata ndërkombëtarët, do të thënë përfaqësi ndërkombëtarët specifikisht në Shqipëri, luajtë një rol kaq kyç në konceptimin, në arkitekturën e reformës drejtësi, u investuan kaq shumë që ajo të kishte sukses. E gjithë fillimi i negociatave u var kaq shumë dhe varet kaq shumë mbi reformën në drejtësi, sa thjesht ideja që kjo reformë nuk do funksiononte, do dështonte. Po se çfarë kosto do ishte për ta? Çfarë kosto mendon se do të jetë për ta? Në fund të fundit Shqipëria është një vend i vogël dhe në CV-n dhe në agjendën e tyre ka çështje shumë të mëdha. Jam dakord, po mendoj që dhe e them sërish Vincenti ka artikuluar më bindshëm, domethënë unë po i referohem atij sepse i gjej argumentat e tij të bindshme. U investua kaq shumë, ata, domethënë ambasadori Lu, ambasadorja Vlahutin, domethënë me deklaratat e tyre kaq publike sa na habitën gjithëve, kaq të fuqishme, kaq publike pro reformës, e të tjera, sa u bë pothuajse e pamundur që të kritikohej kjo reformë. Në një farë mënyrë edhe ata sikur u futën në një udhë pa krye, duke që duhej e çuar deri në rrugë, po. Sepse reforma në drejtësi që ishte një reformë reale, duke qenë se po ndërtohej nga një sistem politik me mangësira të mëdhaja, vetvetiu duhet ndërtuar në mënyrë të tillë që të ishte vazhdimisht e kritikueshme.
Jo që të bëj e pakritikueshme. Ajo u bëj e pasfidueshme, sepse mbi të u varën karrierat e shumë diplomatëve. Diplomatë vegjël flasim tani, po flasim për diplomatëve do të madhe, ata që përfundojnë në Shqipëri. Karrierat e shumë diplomatëve, punët e tyre të më passhme dhe ajo është e rëndësishme, domethënë shanset e Shqipërisë për në BE, që për mendimin tim nuk duheshin varur ekskluzivisht mbi reformën në drejtësi dhe mbi tagrin e qeverisë për ta realizuar këtë reformë. Do të thotë sikur kësaj qeverie ishte dhënë një mision, ti do ta çosh këtë reformë deri në fund me të gjitha do të thonë under any circumstances, me çdo rrethant të mundshme. Po jeri se nuk po pëlqen të ndërprej, por në fakt ka qenë propaganda e qeverisë. Ka qenë propaganda e qeverisë që ka bërë të besojë që është vetëm reforma në drejtësi, sepse janë një sër kushtesh të tjera, por propaganda e qeverisë që është investuar në këtë drejtim ka bërë të besojë që reforma në drejtësi është kushti. Atëherë si shpjegon ti mbështetjen e ndërkombëtarëve Jorida atëherë? Dakor, nëse pas ka investuar propaganda, por pse ndërkombëtarët i mbështesin Jorid? Un kam përshtypjen se nuk dua të referohem besend. Un kam përshtypjen që sigurisht që kryeministri mund të ketë shkuar dhe t'i ketë thënë, po unë do të miratoj çfarë do lloj gjëje që ju do të më sillni, unë do të zbatoj çfarë do lloj gjëje që ju do më sillni. Sigurisht që shqiptarët dinë më mirë dhe kanë njohur më mirë dhe dinë që kur asnjëherë Rama nuk ka bërë atë që ka thënë, nuk ka zbatuar atë që ka miratuar. Por reforma në drejtësi, domethënë doja ta merrja fjalën vetëm për këtë. Reforma në drejtësi është një ndër 5 ose një ndër 7 duke përfshirë zgjedhjet. Por le ta pranojmë. Propagandë pa propagandë, çuditërisht Vincent, e gjithë politika shqiptare u ndërtua në një formë të tillë që ne sot të jemi ndërvarur totalisht nga reforma në drejtësi dhe më konkretisht nga gjykata kushtetuese. Po, nga ekzistenca e gjykatës kushtetuese. Kushtetuese. Mua më ka bërë përshtypje, ti punon për Exit, vazhdimisht e ke ndjekur këtë situatë, ke dërguar pyetje të shumta tek Euralius, Obdat, të cilët janë marrë me këtë reformë dhe nuk e marrë kur përgjigje. Po, kur? Ndoshta hera e fundit mund ketë qenë para 2 vjetësh. Si e shpjegon? Duhet durim. Si e shpjegon? Do me thënë, e kuptuan gabimin rrugës, duan të jenë diskret, sepse dinë se ç'kan krijuar, ku është problemi? Problemi është besoj se në fundit një organizatë si Euralius është një partner privat. Privat? Po, privat. Janë disa organizatë që në fundit janë përgjigjur një tender nga Komisioni Evropian e se pastaj kanë marrë punën. Pra ata janë vetëm të financuar? Janë vetëm të financuar, domethënë nuk janë pjesë të Komisionit Evropian, janë të kontraktuar. Janë një PPP dhe ata? Po, një lloj PPP-je, po, edhe ata nuk janë përgjegjës për asnjë informacion publik, nuk duhet të jenë transparente as në financimin, as në këshillat që japen. Dhe kjo, nuk është pjesë e Bashkimit Evropian, e prandaj është shumë e vështirë për mua si gazetar për të marrë informacione, sepse Komisioni Evropian thotë që është privati, edhe ne nuk mund të marrim sepse prishet sekreti, konkurrenca, gjëra të tjera. Vincent, pse u bë gjykata kushtetuese? Bllokimi më i madh i funksionimit të një shteti të tërë. Çfarë është ky? Është një eksperiment që shkoi keq? Besoj se nuk është menduar mirë që nga fillimi, edhe tani jemi në një moment që reforma në drejtësi na ka sjellë në situatën që nuk kemi as gjykatë kushtetuese, as gjykata e lartë, edhe duhet një rrugdalje. Edhe besoj se kryeministri ka ofruar një rrugdalje, domethënë ngritja e gjykatës kushtetuese në një mënyrë gjysmë ligjore, le të themi, unë mendoj antikushtetuese. Edhe ndërkombëtarët e kanë pranuar si rrugdalje në këtë situatë. Ne dëgjuam deklaratën e ambasadës amerikane. Si? Po, në fund fundit gjykatë kushtetuese antikushtetuese. Mund ta themi gjykatë kushtetuese ngritur në formë antikushtetuese. Po, sepse ironia është që në fund fundit gjykatë kushtetuese mund të gjykojë mbi ngritjen e vetë, patjetër do ta pranojë, sepse ata janë ata që kjo mund thuhet në përgjithësi për reformën në drejtësi. Ka linja perimetri midis kushtetueses dhe antikushtetueses ka lëvizur. Jo, po duke ideja e reformës në drejtësi, dikush unë bëra një shkrim para ca kohësh dhe dikush më komentoi dhe tha që reforma në drejtësi është konceptuar në kushtetut si një gjendje e jashtëzakonshme. Dhe mendoj që e tha sinqerisht. Dhe sinqerisht ndershmërisht tha ato që mendonte, duke qenë person që punon në qeveri, pra gjithë reforma në drejtësi nuk është konceptuar, që është në fillim si një lloj gjendje e jashtëzakonshme, që presupozon, do të thënë, ke reformë në drejtësi dhe kjo vetvetiu presupozon pezullimin pak a shumë të funksionimit të rendit juridik. Është bërë me qëllim kjo gjë, Vincent?
Është bërë me qëllim? Pa tjetër ka disa gjëra brenda reformës që janë bërë me qëllim, por besoj se ka edhe patur disa konsekuenca të pa qëllimshme, rezultati I situatës politikës së brendshme shqiptare. Ndërkombëtarët kanë menduar që në momentin që ne implementojnë ose ne sugjerojmë implementimi I këtyre ligjeve gjërat do ecin vetveti. Gjërat do ecin pothuaj automatikisht. Po patjetër ka patur interpretime të tjera, edhe brenda gjykatës kushtetuese, ka patur disa nënet që janë hequar, domethënë gjërat janë ndryshuar midis në mes të punës. Pra rregullat e lojës janë ndryshuar dhe rrugës. Ka patur edhe disa ligje brenda kuadrit ligjor të reformës së drejtësisë që janë miratuar vetëm nga mazhoranca socialiste, edhe brenda këtyre ligjeve ka patur disa mospërputhje me kushtetutën, por në atë moment s'kishte më gjykatë kushtetuese, prandaj domethënë është kështu si snowball. Edhe tani jemi në një moment ku ka një ngërç tërësisht. Do flas për ngërçin sepse dua të referohem te deklarata e ambasadës amerikane, vetëm dua një opinion nga Roland Lami. Në këtë pikë, se ne jemi, Vincenti është gjysmë holandez, gjysmë kinez. Jonida ka jetuar për shumë vite jashtë. Joridën e kemi të Partisë Demokratike, po e quajmë të njëanshme. Po të pyes ty që je pedagog dhe je akademik pa atashim në një forcë politike. Asun. Thash, I përjashtuar automatikisht. Roland, kjo reform mund të vazhdohet kështu siç është? Pra edhe në përpjekjen, po të mendojmë për qëllimin më të mirë të mundshëm të Edi Ramës. Dhe them Edi Ramës sepse ai është njeriu I pushtetshëm dorën e cilit ka rënë bërja kësaj reforme. Mund të vazhdohet kështu siç është bërë? Ne pa dashur ndoshta po bim në kurthin që ka ngritur pozita qeveria ku na thot që le të lejmë çfarë probleme kemi, por të japim rrugë të shpejtë reformës në drejtësi pasi ajo do të na zgjidhë të gjitha problemet tjera. Në fakt ajo po na zgjidh, ajo do zgjidhë presidentin, ajo do zgjidhë zgjedhjet. Mund të jetë kështu, por ne kemi sot një themel që lidhet me sistemin politik në cilin ne qëndrojmë. Pasi më duket pak e vështirë që nëpërmjet avancimit të reformës në drejtësi, ne do të zgjidhim çështjen e prezencës opozitës në parlament, e cila sot de facto, edhe nga shkalla e pjesëmarrjes tregoj që është realisht opozita reale sot. Pa çka sforcimi të qeverisë apo iniciativës së disa individëve për të kapur një moment krize apo paqartësie të opozitës për të akumuluar vota, por këto zgjedhje treguan që nuk ka opozitë sot në parlament. Opozita reale sot në rrugë. Momenti I dytë e kam vështirë ta kuptoj se si reforma në drejtësi do të na rregullojë raportet ndërmjet pushteteve dhe institucionit që kemi ndërmjet qeverisë ekzekutivit dhe institucionit presidentit. Ku ndërkohë kemi iniciativë e cila avancon së shpejt për të shkuar drejt dorëheqjes presidentit pa çka se nuk kemi gjykatë kushtetuese, por në krahun tjetër deklarata sot e presidentit ka lënë të kuptojë që do të shkojë drejt një dorëheqje. Ti e lexon si dorëheqje? Unë e lexoj vetëm si dorëheqje dhe mund ta shpjegoj. Mund ta shpërndaj parlamentin? Dhe jo, nuk është se nuk e ka këtë kompetencë, por nuk e ka se nuk e jep kushtetuta kompetencën e shpërndarjes së parlamentit. Megjithatë kjo është çështje interpretimi konstitucionalistësh, por unë mendoj që nuk, por ai mund ta kalojë, por vendimi që merr presidenti mund të bëhet nul, edhe ç'vlerë ka. Për të kësaj. Por mendoj që nuk e ka këtë kompetencë. Megjithatë, mbledhja mbetet konstitucionalistët shprehet, por ajo çfarë më krijon bindje është që largimi I dorëheqja e presidentit automatikisht detyron kryetarin e kuvendit marrë presidencën për sa kohë do të kërkohet të emërohet presidenti I ri, I cili do të kërkojë gjykatën kushtetuese pasi nuk zgjidhet ndryshe. Dhe unë nuk e di reforma drejtësisë si do ta zgjidh këtë. Ne kemi sot ku rreth 20% e opinionit publik ka shkuar të votojë dhe masa e gjerë e njerëzve sot ndjen të papërfaqësuar në pushtet lokal. Unë nuk di se si reforma ndërtësisë do ta zgjidh këtë. Ne kemi sot 98% pushtetit lokal administrohet pushtet ekzekutiv dhe këshill bashkiak nga një forcë politike që është Partia Socialiste. Unë nuk e di reforma ndërtësisë si do ta zgjidh këtë. Ne kemi sot një mungesë gjykatash kushtetuese e cila na ka penguar apo na ka vendosur para faktit që në shumë raste I besojmë presidentit, I cili ndoshta mund të ketë agjendën e tij, po e kemi të vështirë kujt I adresohemi tjetër
në kushtet ku kemi qeveri e cila është kjo që është sot. Dhe unë nuk e di reforma drejtësisë do të na rregullojë këtë. Dhe në këtë kushte, unë gjykoj që ta çojmë dhe ta kanalizojmë debatin në një debat teknik, ligjor, ku ndërkohë kemi themelet e shtetit që janë vendosur në krizë, më duket një naivitet ose një neglizhencë për të marrë këtë çështje. Atëherë si shpjegon këmbguljen e deklaratës ambasadës amerikane, edhe Palmer më herët në deklaratën 2 ditë përpara zgjedhjeve ka folur për krijimin e shpejtë të gjykatës kushtetuese dhe për një vetim rigoroz. Sigurisht që faktori ndërkombëtar dhe kolegu që kemi këtu e njeh shumë më nga afër çështjen, sepse ja kërkon detyrat të jetë informuar për gjithë çfarë ndodh. Ka investuar që reforma e drejtësisë të avancojë shpejt tek ne. Pasi është një mekanizëm i cili mund na rregullojë shumë pushtetet e tjera të cilat sot janë problem. Pasi tek e fundit, pse është sot Partia Demokratike në rrugë? Sepse prokuroria nuk ka zbardhur ende disa përgjime që lidhen me zgjedhjet e 2017. Të bëhen ta Palmeri, nëse prokuroria do të funksiononte, jam i bindur që opozita do të vazhdonte të ishte në parlament. Se kemi sot një situatë që lidhet me pakënaqësinë që ka opinioni publik, pasi shikon që qarkullojnë shumë informacione, jepen shumë të dhëna nga institucionet ndërkombëtare mbi shkallën e krimit tek ne, aq sa detyroi dhe parlamentin hollandez të marrë një vendim në lidhje me pezullimin e vishave, nuk ka asnjë përndjekje apo prangrosje të grupeve të organizuar kriminale në kuptimin e masivitetit që është këtu. Dhe në këtë kuptim, sigurisht nëse drejtësia do të funksiononte, sigurisht shumë gjëra do t'ja lehtësonin punën e opozitës, po pikërisht se është ky ngërç edhe ndoshta besoj që reforma në drejtësi po. Por në krahun tjetër, ne duhet se është lidhje shkak pasojë, patjetër, po. Por është lidhje shkak pasor. Por nuk është sempliste interpretimi që reforma e drejtësisë na rregullon të gjitha mekanizmat tjerë. Reforma e drejtësisë kontribon, por mekanizmat tjerë që lidhen me përfaqësimin, me legitimitetin, me krizën e besimit, nuk na e zgjidh. Si rikthehet PD-ja në sistem? Sigurisht, ja këtu vim këtë çështje. Unë gjykoj që faktori ndërkombëtar nuk e ka planuar faktin e bërë të kryer nga Partia Demokratike mbi bojkotimin e parlamentit edhe bojkotimin e zgjedhjeve. Pasi nuk ka si shpjegohet ndryshe i gjithë indiferenca e tij në masën e madhe. Hedhjen poshtë mandateve, se bojkotimi. Hedhjen poshtë mandateve. Ajo ishte diçka inovatore kështu. Pasi ka gjykuar që nuk është në praktikat e tyre, nuk është precedent i zakonshëm i tyre, dhe frika e një hapje precedentesh në zonat të tjera të nxehta ku situata nuk është e qetë. Dhe kjo besohet që ka qenë mesazhi që faktori ndërkombëtar ka transmetuar. Le vetëm një moment se këmbgul zoti Male. Kam shumë respekt se kemi qenë kolegë të fakultetit. Debati nuk e përjashton respektin. Jo, ndihem mirë, them se mund të bëjmë një debat shumë të qetë që të gjithë faktorët ndërkombëtar, pa ndërhyrë në instrumentat e luftës politike të Partisë Demokratike, se ka qenë një luftë e gjatë, por konkludimi me hedhjen e mandateve të marrë me vot si elementi luftës politike nuk ka qenë i mirë kuptuar, bile si thuash në një mënyrë ose në tjetër janë duke paguar një çmim për atë. Por në krahun tjetër do thoya. Një moment, vetëm një moment, një përgjigje nga Eurita, ma mbaj vetëm atë idenë. Ciklin dhe pastaj kolegës, patjetër, me shumë qejf, se kjo ishte pjesa kritikës, por unë do vi dhe pjesa e vlerësimit të iniciativës së opozitës. E vlerëson? Do ta them. Pra për këtë pjesë mund të adresojmë kritika dhe mund të shpjegojmë dhe skepticizmin e faktorit ndërkombëtar në lidhje me çfarë ka ndodhur me aksionin e opozitës. Po. Në krahun tjetër opozita ka menduar që për mua e vetmja strategji që mund të tërheqë vëmendje, mund të jap efekt shpejt dhe mund të krijojë krizë të thelluar të institucionit është si thosh agravimi i situatës, radikalizimi i akteve. Pasi kështu mund të ekspozoj më mirë krizën që ka sistemi dhe ajo çfarë është më e logjikshme do thonë, arrogancën që ka qeveria mbi situatën në cilën ndodhet vendi. Dhe në fakt, ikën opozita nga parlamenti. Qeveria me një shpejtësi urgjente i adresohet kodit zgjedhor dhe krijon një opozitë në parlament. Opozita deklaron që nuk shkon në zgjedhje. Qeveria me një insistim të fortë insiston që data e zgjedhjeve do jetë edhe pa opozitën.
Presidenti dekreton. Presidenti dekreton dhe opozita me një shpejtësi të frikshme i adresot KQZ-s dhe Kolegjit Zgjedhor, ku ndërkohë edhe profesorët SB Odirit, edhe zëvendës sekretari i shtetit, jo rastisht i referohet gjykatës kushtetuese kur lidhet me çështjen e dekretimit presidentit. Të cilën e mohoi Çuçi, në fakt, ndërkohë që se si ka Partia mundësi. Socialiste as nuk e njeh gjykatën kushtetuese. Të gjitha këto nxjerrin në pa krizën që ka institucionet e shtetit shqiptar, po nxjerrin pa dhe arrogancën që ka qeveria. Dhe unë mendoj që kriza e qeverisë fillon nga sot e tutje. Kriza e qeverisë fillon. Pra ti je me tezën që nga ky moment tezën e Joridës, nga ky moment rënja. Nga sot e tutje. Po, bëni shkurt, lutem se kam publicitetin, po ma jep atë. Po është para publicitetit i takon opozitës. Në fakt, Jorida kishte për të kush ja mohon dëshirat një gruaje në muajin e 8, nuk e ka punën të mirë. Jepi Jorida. Bile nuk dyshoj se ja shtyrë zgjedhjet për shkak të datës lidhjes tuaj. Që të kam një tetorin. Përveç kësaj, pa dashur që të bëj analizën e analizës, ishte plot. Por fakti që reforma në drejtësi përfundoi si përfundoi, Sonil, kushdo që do të kujtohet dhe të kthehet pas në kujdesin historike, e di që u hartua një kushtetut që do të miratojë së bashku me 7 ligje. Dhe nuk u miratua bashkë me këto 7 ligje. Këto 7 ligje ndryshuan rrugës dhe ndryshuan dhe parimet kushtetuse. Dhe fakti që këto ligje filluan që të zbatohen në interes të qeverisë, pa marrë parasysh ato parime që u ra dakord në kushtetut, në këtë moment filloi dhe u prish gjithçka. Unë nuk e di se si do kishin shkuar gjërat, po ti kishin miratuar ligjet së bashku me kushtetutën, me të njëjtat parime, pa e shkelur kushtetutën. Nuk u mbështetet, Jorit. Nuk u mbështetet. Shiko, në një sjellje autoritare që mund ketë lideri një vendi e kështu me radhë, ju nuk u mbështetet, ju nuk kishit shoqëri civile me vete, shqiptarët ndoshta sepse nuk kuptonin teknikalitetet, nuk ishin ndërkombëtarët në këtë histori. Por Sonil, i shkuan pas avazit, le themi. Dakor, pra po arrim që qëndrimi i opozitës ka qenë i drejtë atëherë, sepse çdo gjë që ka ndodhur e kemi parashikuar. Shpreha që përdori zoti Lami në fakt është e saktë, krijimi i precedentit. Askush nga ne nuk priste që kur ne dorëzuam mandatet, do të kishim një duartrokitje masive. Nuk e pritëm. Sigurisht që ishte një mas drastike për dalje jashtë sistemi. Ishte një mas drastike për ju e keni komunikuar, e keni konsultuar me faktorin ndërkombëtar këtë gjë, Jorida. Ne e dim që jemi një vend që kemi çeduar sovranitet, që kur kemi lënë të huajt merren me reformat tona. Sonil, Partia Demokratike ka diskutuar me strukturat e saj, e ka bërë publike, ka marrë një vendim me strukturat e saj. Jeni forcë që keni ndarë pushtet. Nesër do t'ju njihte pushtetin Komitetin Ndërkombëtar për një akt që ju keni ndërmarrë. Sigurisht që është diskutuar masivisht me të gjithë anëtarët e saj. Unë nuk besoj që ka ndodhur që një forcë politike të marrë vendime të brendshme duke konsultuar me ndërkombëtarët, por për të kthyer te nuk është vendim i brendshëm, të dalësh jashtë sistemit është vendim për gjysmën e shqiptarëve që votojnë. Precedentin e ka krijuar vetë Edi Rama në 2007-ën. Precedentin e krijoi PS-n në FE6 kur doli nga zgjedhjet. Për arsye të tjera, për arsye minore që nuk ishin as 10% e këtyre që kërkonin. Ndërkohë që po them se ne u futëm në zgjedhje dhe u tërhoqëm nga komisionet. Ju braktisët zgjedhjet. Po i referohem vitit 2007 që ishte një arsye minore, ndërkohë që ne gjatë gjithë kësaj periudhe në të gjithë betejën tonë jemi përpjekur që çdo kauz ta kemi të faktuar me fakte, marr rastin e kriminalitetit që nuk flet askush, po është një nga 5 prioritetet. Në qoftë se në raportin e Komisionit Evropian flitet për një situatë të kriminalitetit normale, në të gjithë raportet e tjera flitet për një situatë të agravuar që Shqipëria, që nga Departamenti Amerikan i Shtetit deri tek raportet e Interpolit. Pse Parlamenti Hollandez sjell vetë misione faktmbledhëse këtu në Shqipëri për të krijuar raportin e tyre? Sepse në fakt një pjesë e madhe këtyre raporteve të cilat dalin për Shqipërinë lidhe me kriminalitetin nuk e tregojnë situatën e tyre. Dhe kjo nga një anë i ul edhe vlerën dhe kredibilitetin e institucionit që nxjerr një raport të paqen. E njëjta gjë ndodh edhe me Parlamentin Gjerman. Që janë bërë shtresat e raporteve që nuk prezentojnë realitetin, janë bërë kaq shumë, sa mund t'jenë dosje të stivuara. Dhe çfarë ndodh, Sonil, ndodh ajo që ndodhi me Parlamentin Gjerman, që nuk kanë më besim te këto raporte që nuk paraqesin realitetin, po vinë dhe i çekojnë faktet këtu.
Dhe sigurisht... Po ke dhe veshgus ndërkombëtar që nesër mund të certifikojnë dhe zgjedhje. Nuk e certifikojnë, e dëgjove zonjën Glover, nuk është detyra jonë certifikojnë. Mirë, nuk është detyra jonë, po do thonë, do kemë një raport të cilin majoranca do ta përdori, i cili thotë nuk na ndalon. Do t'ja certifikojë QQZ-ja, nuk na ndalon që ne të vijojmë me procedurat. Pyetja është, Jorida, mund të bëjmë analizë pse erdhëm deri këtu. Problemi është këtu jemi. Gjysma e shqiptarëve që votojnë ju janë të papërfaqësuar, jeni jashtë institucioneve. Si do ktheheni, Jorida? Duke e shtypur këtë sistem dhe duke e prishur këtë sistem. Pas publicitetit si shtypet ky sistem? Si shtypet se është... Si shtypet ky sistem? Sistemin unë besoj që Partia Demokratike mund bëhet pjesë institucione. Përkundrazi, një kolege progresiste. Përkundrazi e gjithë beteja që ne kemi bërë është e pavlerë. Të shohim atë, pas publicitetit të rikthehemi përsëri në studio. Tempora në transmetim të drejt për drejt në radio televizionin Ora, në radio Ora News 96.7 MHz, në YouTube dhe në Facebook. Diskutojmë sot ku po shkon Shqipëria. Pjesa e parë ishte një 8-2 e përzgjedhur nga një status i akademikut Artan Fuga, duket kështu sikur populli ja ka bërë majorancës me zgjedhjet e fundit apo votimet e fundit vendore. Megjithatë, faktet janë këto. Sot kryeministri Edi Rama është njëri i plot fuqishëm pavarësisht qëndrimeve të opozitës, duke marrë pothuajse të gjithë pushtetet. Dhe i fundit me sa duket, mbetet ai i presidentit, që mund të arrihet në rast se do të arrihet kontrollohet dhe gjykata kushtetuese. Do të kaloj tek Vincenti të më shpjegojë një detaj shumë interesant, i cili ka të bëjë me faktin. Vincent, ty të ka bërë dhe shumë përshtypje, ashtu si dhe mua, një deklaratë e ambasadës amerikane që flet për një gjykatë kushtetuese shumë të shpejtë, që nga njëra anë shihet si zgjidhje, e pranon edhe zonja Tabaku, por nga ana tjetër për një veting rigoroz që do të bësh shoqëroj. Ti mendon që të dy këto koncepte nuk mund të rinë, janë si oksimorone, pra të thuash edhe... Po, si oksimorone s'kontradikts. Po. Veting kushton kohë, merr kohë. Po. Edhe besoj se nuk ka mundësi një ngritje shpejt edhe një veting që është përpunuar i shpejt. Po. Nuk bëhet së bashku në të njëjtën kohë. Ose ngrihet shumë shpejt në shkelje ligjore, ose bëhet shumë ngadalt, por me një veting rigoroz. Sa është koha, po themi se ti je një shumë mirë, sa do të ishte koha, le të themi, minimale për të pasur një veting të pranueshëm? Së pari, të gjitha kandidatët që janë nga gjyqësorja duhet të jenë vetuar nga komisioni... Emërimeve? Jo, komisioni pavarur kualifikimit. Kualifikimit, po. Pastaj, ai vendim duhet të bëhet përfundimtar, për këtë gjë besoj 30 ditë. 30 ditë? Nëse apellohet në KPAN, duhet edhe më shumë kohë për një vendim tjetër. Do më thënë disa muaj, nëse nuk ka asë një apelim, pa tjetër do të bëjmë brenda disa muaj. Vetingu vetë në vetë për antarët e gjykatës kushtetuese do të kërkoj shumë kohë. Po në rast se pavarësisht fjalës veting rigoroz, vetëm për ta shpëtuar këtë gjë, ekziston mundësia me këtë kushtetut të kalojnë dhe të pavetuar apo me votim në proces? Unë besoj jo me atë kushtetut, por me Komisioni i Emërimeve në Drejtësi ka vendosur në besoj vendimin numër 4 që të gjithë kandidatët vetëm duhet të kalojnë hapën e parë. Do më thënë Komisioni pavarur kualifikimit. Kjo nuk është vetingu, kjo është vetëm hapa e parë. Por ata ka miratuar këtë akt sepse përshpejton gjërat. Do më thënë, kjo është përshpejtimi i parë, edhe për mua është shkelje i parimeve të reformës të drejtësi, sepse parimi i parë, sipas mua, është që ideja që si që tha filozofi i madh Donald Lu, peshku qelbët nga koka. Do më thënë, koka duhet të jetë i pastër. Nëse koka nuk është pastër, dështon automatikisht reformën. Qelbët i gjithë peshku. Qelbët i gjithë peshku. Do më thënë, të gjitha gjyqtarë në atë gjykatë kushtetuese të ardhshme duhet të jenë vetuar pa, do më thënë, pa asë një... Kjo është e pa diskutueshme, por kujtoj, kur ishte nevoja për të pasur, se kështu thoshim dhe ne, prokurori përgjithshëm, e tjerë, por... Problemi është që tani ka një precedent, prokurori përgjithshëm. Eksakt. Ajo nuk është vetuar... Nuk është vetuar, me gjitha kushtetuta e parashikonte veting rigoroz. Edhe prandaj, tani ata kanë implementuar atë skem, edhe jo vetëm për gjykatë kushtetuesen, por edhe në fakt për Këshillin e Emërimeve të Drejtësisë vetë. Ka ata, ka brenda, atje ka brenda... Të pa vetuar. Po, ka disa antarë që nuk janë vetuar.
Pra vetë komisioni që do të përzgjedhë antarët për gjykatën kushtetuese, për të njëjtën arsye sepse ka pasur një president që unë besoj është tërësisht antikushtetuese. Një pavetuar vendos për vetingun e një personi tjetër. Që ta përmbledhim Sonila, procedura që kërkohet për të ngritur gjykatën kushtetuese ka fatet të mirë përcaktuara. A fatet nuk përputhen me emergjencën që kemi ne për ngritur gjykatën kushtetuese për t'i dhënë përgjigje shqetësimit që ka qeveria për të shkarkuar presidentin, apo shqetësimit që ka opozita për ta ankimuar po ambasada amerikane të do bëhet shpejt dekretimin e presidentit. B, në rastin që nuk i rrim procedurës, por do të përshpejtojmë procedurën, ka marrëveshje politike. Një nga aktorët që është pjesë e marrëveshjes politike është presidenti. Nuk mund të futet pjesë e marrëveshjes presidenti për të shkarkuar veten, sepse 3 kandidatura dalin nga presidenti. E fundit, edhe nëse shkojmë pa marrë miratin e presidentit, do jetë një vendim, një procedurë një anshme që merr legitimitetin vetëm nga qeveria, jo nga opozita. Prap jemi në krizë. Pra në të 3 variantet nuk bëjmë zgjidhje. Prokurori i përgjithshëm i përkohshëm nuk ekzistonte fare si koncept në kushtetutë dhe e bën. Besoj se problemi... Pra, kur thot amerikani që do bëhet... Ai e bën, por nuk merr legitimitetin e gjithë aktorëve. Po pse legitimitet? Kishte prokurori i përgjithshëm i përkohshëm? Nuk i nështrohet vetingu, se për këtë skenar flasim. Po prokurori i përgjithshëm i përkohshëm? Besoj se problemi është më të mëshëm, sepse perspektimi i vetingës vetëm hapa e parë. Se na duhet edhe për shembull gjykata e lartë. Po, që ka 3 antarë. Sepse sipas kushtetutës ka disa depozita tranzitore, 176 besoj, ka një depozit tranzitore se gjyqtarët të rinj emërohen i pari nga presidenti, i dyti nga parlamenti, i treti nga gjykata e lartë. Gjykata e lartë nuk e kemi. Dhe në qoftë se nuk është gjykata e lartë? Na duhet tani një gjykatë e lartë për të përshpejtuar situatën. Pra do përshpejtojmë dhe gjykatën e lartë? Edhe atje e ka menduar, e ka këshilluar Eraliusi, e ka në fakt këshilluar një kandidat për gjykatën kushtetuese, që unë besoj është konflikt interesi total, ai ka këshilluar Rado që emërohen në mënyrë të përkohshme njëherë bazuar mbi presidentin të Artamarkut të emërohen në gjykatën e lartë të ngritën në detyrë disa gjyqtarë, domethënë nga shkalla e parë, për shembull, vetëm për të emëruar ata gjyqtarë në gjykatë kushtetuese. Ashtu bëhet shumë shpejt, por bëhet edhe pa asnjë kvalitet fare. Edhe patjetër ajo gjykat nuk do të ketë asnjë legitimitet nga ana e pas prokurori i përgjithshëm i përkohshëm nuk ka, Vincent. As prokurori i përgjithshëm i përkohshëm, i cili ka dalë nga një dispozitë që është kalimtare, nuk është parashikuar në kushtetutë. Pra ne jemi në kushtet e mungesës së legitimitetit. Nuk do të ishte absurde që të kjo të ndodhte. Kjo është më ekstreme. Vetëm një fjalise nuk duhet t'ia marr profesorit. Merat se kanë kohë. Po, kthehemi edhe një herë ke diskutimi i reformës në drejtësi si u konceptuar. Propozimi që ne kishim në ligjin fillestar për procesin e vetingut ishin në 2 faza, ishte ose bottom up ose top down. Procesi që filloi nga poshtë lart ose nga lart poshtë. Ndërkohë që procesi që filloi bëri të mundur që zbrazi gjykatat e nivelit më të lartë duke krijuar këtë sistem. Se ne parashikuam që kjo do të ndodhte dhe tham që kjo do të ndodhte. Kjo ishte e qëllimshme për të ndodhur për ta paralizuar gjithë sistemin e drejtësisë, sepse vetëm kështu mund ta kapim. Ka shkuar me qëllim për Partinë Demokratike. Nuk ka asnjë diskutim. Male dhe pastaj Jonida, po. Ne na duhet pak optimizëm çfarë do ndodh. Ku ta gjim? Na e gjim rezervuarin ku të marrim pak optimizëm. E para. Se do vim të tërë të pimu i kemi ardhur te pika ku majoranca, dhe këtu jemi dhe është më mirë t'ja themi sy në sy, është në riskun e asaj që historia politike ka konfirmuar që pushteti absolut të korruptohet në mënyrë absolute. S'kemi thënë gjë këtu, me korrupsionin e ka imunitetin të fortë kjo klasë politike. Nuk ka pikë tjetër ku ajo të gjej faktor të tjerë për dështimin e saj. E dyta, ne si ekonomist, dhe prandaj angazhohemi në këto debate publike, parashikojmë që situata ekonomike e sociale nuk është e mundshme të mbështesë qeverisjen për objektive asaj sociale. Ka rënë rritja ekonomike. Është në vështirësi dhe vështirësitë janë në rritje. Sepse është rritja ekonomike, është punësimi real, është deficiti buxhetor dhe borxhi publik, janë braktisit e vëndit dhe ti humbet kapitalin human dhe social. Pra, unë besoj se ekonomistët pra Ramës mundja ke bërë të qartë simetrin se çfarë ndodhi me Erdoganin, kur ai nisi me Kemal Dervish dhe Ali Babaxhan nisi reforma modernizuese dhe ekonomia e Turqisë u bë një nga ekonomitë më agresive. Me rritje shumë dhe çfarë ndodhi pas një
konflikti brenda atij shteti, që le ta gjejmë vetë rrënjët e konfliktit, kur 160.000 veta u arrestuan, janë nëpër burgje, u kriju Afrikë, investitorët e huaj u tërhoqën, moneda kombëtare u zhvlerësua në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe çfarë ndodhi pasaj në kulmin e kësaj shprese që duhet krijuar me dy qytetet më moderne në mendje hapur të Turqisë, ku arrihet edhe me këtë lloj pushteti absolut që kishte Erdoani, që fiton opozita. Pra, përgjegjësia më e madhe se Jorida tha që pse s'ishte i gëzuar Çuçi. Përgjegjësia më e madhe me gjithë të pushtet që ka marrë PS-ja është mbi PS-n. Po mund shkoj deri në 2021 kështu. Tani, se shkon 6 muaj më shumë, se shkon 6 muaj më parë, ky vend ka parë kriza gjithmonë. Ajo që unë do të thoshja lidhur me reformën, është e vërtet që ka gjithë to diskutime teknike me enene, me paragrafe, po një situatë e jashtëzakonshme kërkon zgjidhje të jashtëzakonshme. Kështu që në një mënyrë ose tjetër, jo vetëm se Shtetet Bashkuara kanë bërë deklarat, jo se Bashkimi Evropian ka bërë deklarat, po bile para zgjedhjeve për të dhënë një mesazh edhe publik, ata bënte takime drejt për drejta lidhur me plotësimin e gjykatës kushtetuese, lidhur me prokurorin e përgjithshme, Soreka bëri takime Dvoranin, u bën një sër takimesh për të thënë që ne dim që ky vend po shkon në një krizë, por tani duhet pika e ndarjes. Dhe pika e ndarjes, nëse do kemi një pikë kthimi pozitivisht në Shqipëri, Kë quani ju pikë pozitive kthimi? Kë quani? Tetorin. Si do ndahet qëndrimi me zgjedhjet për 13 tetorin? Po. Deri tani palët janë të ndara, ju jeni gatshëm të hyni në 13 tetor në zgjedhje, Joride? Ne po përpiqemi këtu, më fal, jo ta përfundoj. Jo, të pyeta vetëm do hyni apo jo, vetëm se do të disa të ndarin, po ose jo? Nuk mund ta elaboroj? Nuk mund, jo, sepse dua të çoj mendimin deri këtu. Tetori shumë afër. Shumë afër. S'ka kohë. Jo, tetori për zgjedhjet vendore nuk është larg. Ndërsa ajo që propozoi presidenti sot, që të kemi dhe zgjedhje parlamentare në tetor, të kemi dhe zgjedhje president mundësish nga populli, që të ndryshime kushtetuese, është e pamundur. E sigurt është që Partia Demokratike nuk do sfidojë një dekret presidentit, por ne po përpiqemi që t'i japim këtu një sens jo ligjshmërisë, po përpiqemi që t'i japim një kuptim shkeljes së ligjit. Edhe pse kemi dhënë kuptim, zgjedhjet u bën, Jorida. Shqiptarët janë të papërfaqësuar, ata që mbështesin Partinë Demokratike dhe LSI-n. Është e pamundur që të vazhdojmë të justifikojmë shkeljen e kushtetutës, sepse diskutimet që ne po bëjmë këtu janë u shkel një herë kushtetuta për Artamarkun, ta shkelim në një herë për gjykatën e lartë, u shkel për dekretin e presidentit, u shkel për ligjin e teatrit, u shkel mbi 10 herë kushtetuta. Po ndodh. Po atëherë ne duhet ta ndalojmë këtë. Si do ta ndalojmë Partia Demokratike? Ne do ta ndalojmë. Si? Ju premtuat, ju thatë në 30 qershor nuk do shkohet me Tirana. Për ta vendosur këtë situatë, duhet vetëm ngritja një gjykate kushtetuese, mund të preken afate, po të kenë kredibilitet. Vincenti thot nuk bëhet dot. Si? Patjetër, ata do gjenë një mënyrë për të ndrejtë afatet. Unë nuk jam naive që nuk do të ketë afate. Është shëllimi një reforme në drejtësi ka pasur kosto afatet e gjykatës. Vetëm një sekondë, Jorida. Kemi 18 muaj reformë në drejtësi, ka pas një kosto jashtëzakonisht të lartë, do të thotë s'kemi gjykatë kushtetuese, s'kemi gjykatë të lartë, po kalojnë ligje antikushtetuese. Kryeministri një moment filloi qeveriste me VKM, që ishte kulmi fare pastaj, më kupton, as pretendojmë që ka ligje. S'ka më parlament, të janë të gjitha kosto të reformës drejtësi, sepse strumbullarja ajo është. Edhe unë bezdisem pak nga këto diskutimet me detaje. Po më lërë ta mbaroj. Po më lërë ta mbaroj. Po pikërisht për ato po them. Strumbullarja aty duhet të dalë. Jo për zgjidhje, por oportunitet. Është paguar deja një kosto kaq e madhe. Por mundësia i kujt? Jonida, atëherë çfarë ndodh nga është paguar një kosto shumë e madhe. Nëse bëhet çorap çështja e gjykatës kushtetuese dhe të gjitha premisat janë që gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë do zgjidhen ata njerëzit shpejt edhe në mekanizma që nuk do kuptohen, që nuk do kuptohen qartë, që do ketë mbi cilat do ketë shumë pikë pyetje, do ketë asnjë legjitimitet. Dhe po s'pati asnjë legjitimitet, gjithë këto kosto që janë paguar këto 18 muaj janë totalisht nonsens dhe gjithë reforma në drejtësi bëhet nonsens pastaj. Sepse jo legjitime konsiderohet në zgjedhjet e 30 qershorit. Është një artific, po, dhe ato janë një kosto që shtohet kostove të tjera. Dhe çfarë ndodh? Po, pra, më kupton, akumulojnë kostot, nxirre artifica pas artifica. Kush e ka mekanizmin në dorë për ta lëvizur, Jonida? Se burimi... Ajo është pyetja. Burimi i problemit është, besoj, një nga përimet të pashprehura të reformës së drejtësisë është që ka një zgjidhje burokratike për një problem politik.
Po, kjo është e drejtë. Besoj se ky është thelbi. Nuk ka asnjë zgjidhje ligjore për këtë gjë. Ka vetëm një zgjidhje politike. Edhe për një zgjidhje politike... Ramaform e ka cilësuar sot presidenti Ilir Meta. Ramaform. Ramaform. Nuk e di nëse është ramaform, mund të jetë edhe luform ose flautin form, nuk e di çfarë është, por duhet në zgjidhje politike, edhe për këtë zgjidhje duhen idera të reja. Nga kush? Nga unë në mendimin tim, unë besoj se është tagri i opozitës për të na dhënë ideja të reja. Ideja të reja jo vetëm në mënyrë abstrakte, siç ka thënë Luzëm, domethënë unë dëgjoj Luzëm Bashën, edhe unë dëgjoj vetëm gjëra abstrakte, nuk e kuptoj fare çfarë po thot. Unë në fundit nuk jam qytetar këtu, por unë desha basa. Do ishte mirë, në mendimin tim, po të kishte propozime konkrete për amendime ligjore, si mund të ndreqem ne reformën e drejtësisë, sepse patjetër ideja mbrapa reformës në drejtësi ka qenë e mirë. Pra, ideja si mund të ndreqem ne, si mund të ulim ne së bashku me ndërkombëtarët, së bashku me qeverinë për të ndrequar. Kështu që vërtet do kemi një drejtësi e pavarur. Mund të dëgjohet po doja, se deri tani nuk është dëgjuar. Besoj se nëse ka ideja të mirë artikuluara, edhe të rrënjosuar brenda ligjit, brenda kuadrit ligjor, ndërkombëtarët mund të dëgjojnë. Ka një shans, por unë nuk e kam parë asnjë propozim të tillë. Nuk kanë parë, thot Vincenti Jorida. Në fakt, ka edhe një pjesë analizëve mendojnë këtë gjë që nuk kanë parë një alternativë të artikuluar qartas. Së pari, gjykata kushtetuese, SPAK-u dhe shumë institucione të tjera duhet ishin ngritur me kohë. Domethënë po flasim në kushtet kur këto e kanë shkelur dhe kushtetutën dhe ligjet që kanë miratuar vetë. Ka pasur probleme procesi vettingut, nuk kanë akorduar buxhetin e duhur, procesi është zgjatur më shumë se ç'duhet. Pra, është në faj të qeverisë që nuk janë ngritur këto institucione, opozita nuk ka luajtur asnjë rol për bllokimin e tyre. E lëm fajin. Zgjidhja. Thën kjo. Së pari zgjidhja fillon duke mos sfiduar dekretet e presidentit. Duke mos krijuar artifica për të gjykuar dhe vlerësuar dekretet e presidentit. E bëjnë, sot kanë pushtet absolut, Jorida. Sonil, nuk duhet lëm ne ta bëjnë. Çfarë duhet bëni? Vincenti thotë të vini me një alternativë konkrete. Propozime konkrete. Alternativa konkrete dhe propozimi konkret që Partia Demokratike ka bërë me paketën e shtatligjeve, të cilat janë konkrete, sigurisht që bëhen në një qeverisje. Nuk bëhen shtatligje të bindin Vincent. Po tani është fakti kryer. Problemi duhen ideja të reja. Jo, domethënë ne kemi bërë disa propozime që nga 2017. Jo Vincent, më duhet të korrigjoj, po propozimet dhe amendimet që ka bërë Partia Demokratike kanë qenë në zhvillime sipër gjatë gjithë kohës. Jam shumë dakord, por nuk janë kaluar, tani jemi këtu. Nuk janë kaluar, por ne nuk kemi forcë qeverisë, Vincent. Neve nuk mund sjellim dot një paket. Ne kemi bërë një propozim për një qeveri tranzitore, e cila do ketë disa detyra dhe reforma zgjedhore është një prej tyre. Ky është një propozim për dalë nga kriza. Vazhdoni të besoni qeverisë tranzitore. Sigurisht që i besojmë qeverisë tranzitore. Kjo do të shkojmë në zgjedhje të parakoshme? Si shkohet tek qeveria tranzitore? Partia Demokratike ka një parim që unë besoj kemi qëndruar dhe duhet i qëndrojmë dhe që e tregoj dhe 30 qershori. Zgjedhje me Edi Ramën nuk ka. Vetëm duke e çmontuar. Si do ta largoni? Si, Jorida, sepse largot ndërkombëtarët po ju a thonë, vetëm zgjedhjet mund të largojnë njerëzit nga pushteti apo të sjellin një forcë tjetër në pushtet. Atëherë. Si do ta largoni? Do kërkoni zgjedhjet parakoshme? Do synoni zgjedhjet parakoshme? I kemi kërkuar zgjedhjet e parakoshme. Kemi kërkuar një qeveri tranzitori që të ndihmojë në realizimin e zgjedhjeve të parakoshme dhe nuk më duket propozim abstrakt. Pra ju kërkoni që Rama të largohet pas zgjedhje. Ne kemi kërkuar si do largohet? Sigurisht që unë besoj që presioni i rritur, duke filluar që nga njerëzit në rrugë, se ti the që ka qeveria sot dhe majoranca ka gjithë pushtetin. Ka pushtetin, po s'ka votat. Ka pushtetin, po s'ka njerëzit, s'ka populli. Atë do të provuar në zgjedhje. Sigurisht pra në zgjedhje të lira dhe të ndershme. Qëndrim që odën poshtë mandatet dhe pasaj bën 3 kërkesa njëra pas tjetrës, krijon dhe një kontradikt. Se ti del nga institucionet, se mund të dilë me grevurie, si që bëm ne, mund të dilë duke bojkatuar parlamentin. Por ishte pa precedent kjo që ndodhi me ne. Do me thënë nuk ishte... Kishte vështirësi shtesë, por rruga që gjetët ju dhe kërkesat që bën ju pasaj kaq kategorike, binin ndesh dhe nga një hodhën poshtë pjesëmarrjen e institucione, nga anë tjetër kërkonin zgjidhje brenda institucioneve. Por qeveria transitore mbi çfarë baze? Domethënë si mund ta imagjinoj unë? Si uaj një njëri që nuk kuptoj çfarë është një as ndërkombëtarët nuk e kuptojnë çfarë do të thotë qeveria tranzitore, si është, domethënë në mënyrë konkrete.
Në mënyrë konkrete, Vincent, unë besoj që qeveria mbasi të kishte dëgjuar raportin e OBE-Odirit, mbasi kishte lexuar rezultatin e zgjedhjeve që 15% morën pjesë, mbasi ju tha që dekreti e presidentit e sfidon vetëm gjykata kushtetuese dhe mbasi dolën të gjitha ato gjetje dhe të gjitha ato analiza, unë besoja që në një vend normal si Hollanda, si Franca, si Austria, mbasi u provua përgjimet e Bildit, lidhjet me krimin, bie qeveria. Dhe çdo lloj gjëje tjetër, qeveria do kishte, ne nuk po flasim për një lider normal. Ne këtu po flasim për një autokrat. Dhe për këtë arsye besoj që presioni rritur në rrugë nga njerëzit me protesta, propozimet konkrete për të tërhequr njerëz dhe si puna jote që nuk votojnë në Shqipëri, po që besoj që kanë disa parime ashtu siç ka shtresa e mesme këtu në Shqipëri, për qeverinë tranzitore, me propozime konkrete me paketë ligjore, nuk e din nëse i ke ndjekur diskutimin për qeverinë tranzitore me detyra konkrete për reformën zgjedhore. Në 2017 kemi patur një asociuar qeveria tranzitore, edhe nuk ka qenë qeveri tranzitore. Edhe në atë kohë ka patur atë kërkesë. Dhe çfarë tregoi? Tregoi që marrëveshje me Edi Ramën nuk bëhen. Që me Edi Ramën nuk bëhen zgjedhje. Çfarë tregoi? Që zgjedhjet u vollën më shumë se çdo herë tjetër. Ka një strukturë të tillë. Po sistemi që është ngritur, zoti Malaj mund ta shpjegoj më mirë se si ka pas funksionuar Partia Socialiste dhe si funksionon tani. Unë Vincent kam qenë në Dibër dhe kam parë me sytë e mi çfarë ka ndodhur. Nuk e besoja kurrë që përmasat ishin ato që tregoi Bildi. Por të siguroj që njerëzit kanë qenë dhe janë një presion të jashtëzakonshëm, ashtu siç ishte administrata me 30 qershor. Dhe vetëm duke hequr këtë presion, vetëm duke hequr këtë presion, besoj që por nuk e dyshoj këtë gjë. Fare. Unë Sonil mendoj që Partia Demokratike do të vazhdoj me aksionin e saj. Që nga nesër, çfarë do të bëni, Jorit? Sigurisht që do vendosin strukturat dhe nuk ka një vendim të strukturave për qëndrimin që do të mbajmë në të ardhmen. Por unë besoj që Partia Demokratike do vazhdoj me misionin e saj për të bindur këdo që zgjedhjet e 30 qershorit ishin fars, që zgjedhja me Edi Ramën nuk bëhet dhe sigurisht për të marrë sa më shumë frymë, për krijuar sa më shumë frymë, për të marrë sa më shumë njerëz me vete. Besoj që vetëm në këtë mënyrë duke u afruar tek njerëzit, mund të largohet Edi Rama. Dhe këtë masë që nuk ka votuar dhe që jo domosdoshmërisht është mbështetëse me ju kërkoni ta kapitalizoni, ta njësoni brenda një alternative tuajës. Sigurisht. Pra për Shqipërinë e së nesërmes. Ndërkohë, unë kam një informacion, po them vetëm nga simbolika e gjës, është djali i të ndjerit Sokolov Dash, i cili ka mbështetur të gjithë protestat që ju keni realizuar, ka qenë shumë aktiv, është kthyer enkas nga jashtë për këtë gjë, por sot ka bërë një status ku thot, fakti i hidhur është që Partia Demokratike nuk do të menaxhojë me asnjë pushtet. Kush ka faj? Sigurisht që përgjigja që na vjen në mendje kur na pyesin është vetja. Por demokratët nuk u pyetën për vendimin e mos pjesëmarrjes. Në fakt, demokratët jo vetëm që nuk pyetën më në PD, por edhe kur ndonjëri guxon të kundërshtojë, shpallet tradhtar. Kjo mendësi komuniste dhe pse e huaj për partinë tonë na ka infektuar. Çfarë është kura? Për mendimin tim do na bënte mirë një proces zgjedhor për ristrukturimin e partisë tonë. PS, po më quajtë tradhtar, nuk mërzitem. Të merresh me opozitën në këtë situatë ku jemi për ta parë problemin që fajin e Kasaliu, më duket pak e sforcuar për te kritikave që mund të kemi ne mbi aksionin që ka ndërtuar opozita, mbi precedentet që ka krijuar opozita, mbi plagështinë që ka pasur opozita për të bindur faktorin ndërkombëtar mbi situatën apo mbi mënyrën se si ka menaxhuar reformën në drejtësi e cila ka krijuar një perceptim caktuar tek opinioni publik brenda dhe jashtë, por kjo nuk mund të na shvendosë nga fokusi për të marrë me problemin sot i cili është problemi se si po menaxhohet pushteti sot. Pushteti në gjitha kapilarët e tij. Dhe gjykoj që nuk mund t'i kërkojmë opozitës sot se si mund të disiplinoj qeverinë që të jetë e përgjithshme pasi i ka ezauruar të gjitha mundësitë për të qenë e përgjithshme. Në kujt është atëherë, Roland? Dhe në këto, nëse nuk e bën opozita, nëse nuk e bën shqiptarët, kush do ta bëj? Në këtë situatë ku jemi, opozita i ka mbetur fjala dhe aksioni i saj opozitar, sepse sistemi politik këto mekanizma jep. Ky sistem demokratik që ne kemi zgjedhur. Dhe ka menduar që duke lëshuar pushtet për të keq menaxhuar pushtetin nga opozita, nga qeveria, të degradojë edhe më shumë mbështetja brenda, mbështetja jashtë nga faktori ndërkombëtar dhe të mund të shkojë situata një pikë e cila bëhet shumë e vështirë më pastaj për ta mbajtur atë. Unë e kuptoj që skenari që nuk është i mirë në kuptimin e interesit publik, por opozita i ka ezauruar të gjitha format e tjera. Nuk mund të detyrosh qeverinë sot në të kushte që të ulet me opozitën. Përkundrazi, qeveria sot është në eufori e sipër.
Nuk mund detyrosh sot qeverinë që të shkojë në propozimin që jetë opozita sepse e kishte propozimin, po e refuzoi atë. Pra në këtë gjithë pushteshmëri të Ramës, mendon që do të jetë Rama që të çdoj tani? E vetmja formë që të lehet Rama të degradojë më shumë dhe faktorin ndërkombëtar të sensibilizohet që këtu ka një alarm dhe duhet dhënë një zgjidhje. Formë, rrugë tjetër, unë nuk shoh. Zoti Malaj? Unë besoj që nuk është se nuk dihen rrisjet që ka për mazhorancën, pushteti absolut, por mesazhi duhet parë me shumë dashamirësi. Për zhvillime brenda Partisë Demokratike. Është pa mundur që Partia Demokratike të marrë avantazh thjesht duke rënë Rama. Është një pozicion shumë pasiv. Rama, qeverisja e saj, pushteti i ri në pushtetin vendor do krijojnë problemet e tyre në dinamikën e tyre. Por brenda Partisë Demokratike, përveç sfidës më të vështirë që ka Basha tani, që dhe zakonisht shumë do të, edhe kur unë kam qenë në PS, që kur ka një humbje të konsiderueshme, edhe dhe struktura brenda partisë në forume fillon të ndahet. Për çfarë? Një pjesë janë radikal, të jetim gjitha dalim në mal, një pjesë thotë të gjejmë rrugën dhe të bëjmë kompromise, por apeli publik që bën djali Sokolodashit është pozitiv, sepse këta u duhet më shumë mbështetje, e para duhet të harmonizojnë vetveten. E dyta u duhet më shumë mbështetje publike, e treta u duhet mbështetje nga personalitete që kanë ndikim publik, e treta u duhet marrëdhënie me biznesi, me komunitetin. Janë një sër faktorësh që mblidhen së bashku dhe të ndihmojnë ty të fitosh. Zoti Malaj, se ju keni qenë ministër në Partinë Socialiste, një nga figurat emblemat e asaj force. Ne po flasim për PD-n edhe gati ka të drejtë Rolandi, sikur e kemi vënë në qendër të vëmendjes ja kërkojmë gjithë fajin asaj. Brenda Partisë Socialiste, ku ka figura, sepse ka dhe një ndarje rilindje Parti Socialiste, ka shumë diskutime, shumë spekulime lidhje me këtë fakt. Ka dhe kolegja ata dalë. Ka shqetësime, mirë, sot janë jashtë, ata që janë brenda Parti Socialiste, që e shohin të gjithë, që këtu ka normalitet e pranojmë të gjithë. A ka filluar të televiz diçka kundra kësaj lloji forme, sepse në fund të fundit Edi Rama sot është bërë njëri gjithë pushtetshëm, sidomos në raporte me partinë, mund ta disiplinojë si ti dëshira. Ka hequr zgjedhjet, ka hequr demokracinë e brendshme, është ai që vendos. Tani, Partia Socialiste ka probleme të mpreta për demokracinë e saj. Dhe përpjekjet tona për ta demokratizuar, liri më shumë për mendimin ndryshe, ato nuk dhanë një rezultat. Dhe debati më i madh që nga pas me Ramën është që nëse modernizohet forcë politike, modernizohet kur je në opozit. Kur je në pushtet nuk modernizohet dot, sepse presionet që bëhen mbi të gjithë i bëjnë të nënshtrohen. Ata që nënshtrohen atje një pjesë, nuk janë se janë pa ditur. Bile pretendojnë se janë më të ditur se të tjerët. Por janë pa përgatitur vetvete për të menaxhuar një ministri, për të menaxhuar një profil të lartë publik, antar parlamenti, ministër, antar kryesie të PS-s, dhe duke mos patur legitimitetin e personalit tyre, ata janë të lehtë për të nënshtruar. Problemi diskutohet me disa figura që duhet vendosin ekuilibër në Partinë Socialiste. Duket se ka ciklin e saj dhe Rama ka arritur të ketë një pushtet absolut brenda strukturave të Partisë Socialiste. Jonida, këtu ti mund të më ndihmosh, sepse Edi Rama në fund të fundit, pavarësisht gjithçkaje, do ngjaj shumë cinike kjo që do them, por ja ka dalë dhe është një merit e tij. Një merit e tij të arrijë sot të përqendrojë një pushtet kaq të madh, duke përjashtuar të gjithë kundërshtarët brenda partisë, duke shuar të gjithë zërat kundër, duke pasur ndërkombëtarët me vete. Ne këtu kemi bërë shakara me deklarata për karizmën e tij se si mahniste në Paris apo në vend tjetër. Në fakt, çfarë është kjo tërheqje që kanë ndërkombëtarët për Edi Ramën? Dhe nuk i referojmë këtu vetëm mbështetjes nevojshme për premtimin që u ka dhënë për gjykatën kushtetuese e tjerë. E shoh pak edhe më në nivel estetik, njerëzor. Çfarë i mahnit me Edi Ramën ndërkombëtarët? Besoj që në fakt Edi Rama po kapitalizon tani, këto 6 vjet që është kryeministër, një reputacion, një figurë që e ndërtoi në periudhën që ishte ministër kulture, sidomos periudhën që ishte kryetar bashkie. Pra politikani, ideja e politikanit artist, në përgjithësi komunitetet artistike, sidomos, ju pëlqen shumë ideja e një artisti në pushtet. Dhe ka një problem këtu në fakt sepse në qoftë se Edi Rama ka treguar diçka, dhe vetëm Edi Rama, ka pas dhe shembuj të tjerë, ka treguar diçka është që nuk është domosdoshmërisht një gjë e mirë kur artistët apo shkrimtarët apo figurat të kulturës vinë në pushtet. Dhe një artist i mirë, nuk po them që Rama është artist i mirë, po them edhe një artist i mirë nuk është domosdoshmërisht. Se ti je edhe kritike e artit. S'kam asnjë interes për veprën e tij, përtej lidhjes së saj me politikën. Përtej asaj nuk kam asnjë lidhje, nuk kam
asnjë interes. Besoj që këtë ka kapitalizuar Rama, ndërthurjen e artit me politikën dhe përdorimin në teori të artit për të në teori përdorimin për të ndërtuar politika më emancipuse, më demokratike, më të hapura, që në fakt është me shumë pikpyetje. Dhe kjo nuk është ekzaminuar sa duhet, dhe në qësë do flasim për ndërkombëtare, tani hajtë flasim dhe për botën ndërkombëtare të artit, e cila është treguar shumë më tepër nga përfaqësitë diplomatike ndërkombëtare, jashtëzakonisht kokfort, sa i përket të gjitha sinjaleve që këtu në fakt nuk kemi të bëjmë me një lider që po krijon politika emancipatore, demokratizuese, por kemi të bëjmë me një lider i cili ka kaluar, ose qeverisja e cili ka kaluar skandale korruptive pafund, i cili po përqendron pushteten, shumë pushtete në duart e tij. Më duket ka filluar, po shumë pak. Më kupton që Donald Rama ka arritur ta ruajë këtë reputacion, këtë figurë për një periudhë jashtëzakonisht të gjatë, shumë të gjatë se ndoshta e ka ruajtur si politikan në qarqe diplomatike. Dhe kjo është problem sepse në fakt bota e artit duhet ishte e para që të reagonte ndaj sinjaleve të para të korrupsionit, të abuzimit pushtetit, të tendencave autokratike, përqendrimit të pushteteve. Dhe kjo nuk ka ndodhur akoma. Ky është shqetësim edhe i shumë njerëzve që veprojnë në kapacitetet të ndryshme brenda botës së artit. Dua të them diçka, ndoshta se jemi ndoshta drejt fundit. Edhe Hitleri bëri për vete Lord Chamberlainin në Anglisë. Nuk do me thënë që Rama i ka bërë për vetë ato përkohësisht dhe i ka magjepsur. Galeritë e artit i ka pushtuar të tëra, Jorida. Nuk më pëlqen fare për të folur për këtë pjesë, sepse ky është modeli që ka ofruar, mungesa e formës pa përmbajtje, që zgjatet për një periudhë të caktuar, po sigurisht nuk zgjatet pafundësisht sepse kërkon rezultate konkrete. Dhe në mungesë të rezultateve në këtë periudhë, po ta shohësh, është bërë nacionalist, ka rritur gjuhën e egër, është bërë arrogant, dhe gjitha këto janë simbolika të një autokrati. Po përtej kësaj, unë e dëgjova deklaratën që ju lexuat dhe që u komentua këtu. Në fakt e keqja e këtij vendi në këtë moment nuk është Partia Demokratike dhe nuk është Lulzim Basha. Nuk ka qenë ndonjëherë Partia Demokratike e keqja e këtij vendi. E keqja e këtij vendi në këtë moment është Edi Rama dhe në këtë moment unë besoj që disa nga propozimet që ne kemi dhënë bëjnë sens, sepse duke krijuar një qeveri tranzitore që mund t'i hapi rrugën edhe një zgjedhje si një prokurori të përhershëm, bazuar mbi ato parimet që ne kishim kur u hartua kushtetuta, duke çuar para drejtësisë disa persona që kanë qenë përgjegjës për vjedhje elektorale, unë besoj që është një rrugë e mirë për të filluar një sistem ndryshe dhe një mënyrë ndryshe. Unë nuk dua ta besoj që ne që kemi vendosur që të punojmë, të investojmë në këtë vend, gjendemi në një situatë pa kthim dhe pa krizë. Në qoftë dhe në krizë. Për ndryshe është e kohë që jemi në politikë. Jemi në fakt. Sonil, unë mendoj në real politik jemi Jorida. Unë mendoj jemi në fakt. Unë mendoj që është e kohë. Nuk mund të ushqehemi me shpresa njerëzit po ikin. I dëgjove Vox Popet çfarë thoshin? Është bërë për të ikur. Mua më erdhi një mesazh tani nga një ekspert i arsimit ku po më thoshte është alarmuese shifra maturantëve që po largohen. Sigurisht është stresës mesme që po largohet dhe besoj që ky është fakt. Dhe një fjali të fundit dhe besoj që nëse jemi në politik, jemi për të bërë diçka ndryshe. Jemi për të sjellë diçka ndryshe dhe nëse Partia Demokratike gjatë kësaj periudhe ka guxuar, besoj që ka sjell një model të ri. Nuk dua këtu të futem pafund që kishim të drejtë për drogën, për kriminalët në parlament. Nuk dua të them asaj. Por ne mund të kishim ndjekur dhe atë model, Sonil. Ne mund të kishim ndjekur dhe modelin që zgjodhi Rama në 2015 dhe në 2017, po e refuzuam dhe treguam që jemi ndryshe. Dhe unë besoj që dhe rruga që kemi marrë do të na sjellë rezultate konkrete. Sido që tjetë me gjithë gabimet. Jo, fjalë përgjithshme. Me të gjitha gabimet. Konkret është aksioni konkret është rritja e presionit ndërmjet protestave popullore. Pra protestë popullore do të ketë. Kthimi në kufijin e ligjshmërisë për zbatimin e kushtetutës, mos sfidimi i dekretet e presidentit. Ju sfidoj, ju sfidoj, silli ndaloni. Le të vazhdoj atëherë ta sfidoj, edhe OSBE-n, ta sfidoj dhe ambasadën amerikane. Do lihet të konsumohet në pushtetin e tij. Vincent, kam vetëm 10 sekonda. 10, fillon numëron së publicitet. Vincent, jo, vetëm 10 sekonda. 10 sekonda, fillon numëron. 10, 9, 8, jepi.
Jemi në Tempora në batutat e fundit. Vincent? Nuk është batut në fakt. Besoj se bënda thirrjes që vjen disa gjëra para drejtësisë, një thirrje të bërë nga një partia politike, unë besoj se edhe atje brenda ka një problem shumë i madh, sepse nuk është tagri i politikanëve për të thirrur njerëz para drejtësisë. Edhe në momentin që ne jemi akoma në një situatë ku partitë politike thirrën njerëzit para drejtësisë, jemi akoma në, le të themi, kohën e lashtë. Nuk besoj se do arrim në zgjidhje një momentin që partitë politike nuk din që nuk është agri i politikës për të vënë njerëzit para drejtësisë. Është drejtësia që e bën. Për mos t'i thënë prokurorisë që duhet hetoj ato që kanë vjedhur votën, as kaq nuk e bën dot Partia Demokratike? Problemi është që në atë mënyrë politizohet prapë. Për t'i kërkuar prokurorisë zbatoj ligjin, edhe këtë nuk e bën dot Partia Demokratike, ndërkohë që shkel 10 herë kushtetutën qeveria? Besoj se brenda kësaj thirrje ka fiks atë problem që kemi tani. Nëse institucionet funksionojnë, se cili institucion rri në fushën e vetë. Në fushën e vetë. Kjo duhet të fillohet diku. Megjithatë, prokurori i përgjithshëm ka detyrim kushtetues të raportojë në kuvend për shkakun e kriminalitetit. Patjetër, edhe mund të shkarkohet nga kuvendi nëse deputetët kanë demokracinë më drejtpërdrejtë se zgjidhjen me votë dhe mund t'i kërkojnë për çështje të cilat rrezikojnë kredibilitetin publik të institucioneve publike. Brenda parlamentit, por jo si thirrje, ata dhe ata duhet të vinë para drejtësisë. Kjo është diçka krejt tjetër. Për ta mbyllur dhe për t'ju qerasur, si që thon fjalës në thonjza, Gjenceko, si gjithmonë me bujarinë e tij, me mençurinë e tij, më ofron mua sa herë që i them temën që kemi për të diskutuar, më ofron nëpërmjet memeve institucion shumë i rëndësishëm, madje kanë përshtypjen do marrë më rëndësi edhe më shumë se gjykata kushtetuese në këtë vend. Ndiqni pak memet e Gjenceko si shikon Genci realitetin. Le të qeshim me Gencekon kur nuk qajmë dot. Falenderoj Arben Malen, i cili ka thyrë çdo rekord, se nisej pari, prandaj nisa nga ty, ka thyrë çdo rekord sepse nisej që në orën 9 dhe ke kozgjatin më të madhe së bashku me Roland Lami. Ndërkohë, falenderim krejt special për Joridën, e cila dhe në kushte jo komode për të, qëndroj, kështu jemi në gratë, se t'ishte për ju burat dhe me rruf të ishit, masat jashtëzakonshme, burat dhe me rruf të nuk vinë, Jonida ishte shumë kënaqësi të kisha në studio dhe me zi pres të kem sërisht. Vincent, do vazhdoj besoj me eksit, nuk do t'i ndash. Atë letrën e orale ose do bdati, do t'ja çosh derisa të kthejmë përgjigje? Do përpiqem. Kjo ka rëndësi, ndërkohë që për cilë të ftuarit e mi, e pa me të qeshur situatën, Mariana Legisi ju bën tablo në plot në çfarë momentumi është shteti shqiptar. Shiheni vetë.
Shqipëria është ndoshta në situatën më të vështirë në 3 dekada. Pjesa më e madhe e institucioneve është jashtë funksionit ose nuk përmbush kuorumin kushtetues. Kuvendi nuk përmban numrin kushtetues prej 140 deputetësh, pas dorëzimit të mandateve të opozitës dhe me përfundimin e listave të kandidatëve. Presidenti Ilir Meta vendosi të dekretoj 30 qershorin si datën e zgjedhjeve dhe vetëm 3 ditë përpara të dielës dekretoi 13 tetorin si ditën kur shqiptarët do duhen të zgjedhin drejtuesit lokal. Kjo datë u refuzua nga kryeministri Edi Rama, por as nuk u mirëprit nga lideri i opozitës Lulzim Basha. Me 30 qershor qeveria vendosi të shkojë pa opozitën në zgjedhje, e sot ka në dorë drejtimin e 61 bashkive, ku në më shumë se gjysmën e tyre nuk kishte asnjë rival. E tashmë kur numërimi ka përfunduar, kandidatët socialist fituan të paktën 95% të votave. Por nuk mbaron këtu. Krizë dhe jashtë funksionit, kjo është fjalia që i përshtatet më së miri Shqipërisë së momentit. Arta Marku, prokuroria përgjithshme përkohshme, u zgjon në kuvend vetëm me votat e mazhorancës. Prej dhjetorit të 2017-s, Marku ushtron detyrën e prokurores së përkohshme, edhe pse ligji nuk përcakton një të tillë. Marku është në krye të akuzës, e për sa kohë kjo ende nuk dihet. Kupola e drejtësisë, gjykata kushtetuese në strukturën e saj ka 9 anëtar, por sot kushtetuesja është totalisht jashtë funksionit. Vettingu po nxjerr jashtë sistemit shumë gjyqtar dhe prokuror. Kjo ka nxjerr jashtë funksionit gjykatën e lartë, e po ashtu ka vënë në vështirësi edhe gjykatat e apelit në vend. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me vetëm 5 anëtar, që prej dekretimit të presidentit ka funksionuar pa votën e kryetarit Klement Zguri. Kjo është situata aktuale e shtetit shqiptar. Ju e pat në bëm një